Më mërëma të ndëruar shikues të radio televizionit Ugagjini, më mërëma shikues të ndëruar të emisionit Debat Plus. Jemi drejt për drejt. Sonte do të trajtojmë një tem jashtëzakonisht të ndjeshme, do të fokusohemi në ngjarin që ka tronditur vendin ton. Ngjarin e cila ngrit edhe shumë pikë pyetje në raport me efikasitetin e sistemit të drejtësisë dhe sigurisë në vendin ton. Po flasim për vrasjen e të rriut Lulzim Fejzullahu, një rast që ka shkaktuar jo vetëm dhimbje e zemrim, por ka nxitur edhe një debat të gjerë mbi trajtimin e të miturve në sistemin penal dhe mbi mënyrën se si shoqëria dhe institucionet po e përballojnë gjithë këtë situatë. Sonte kam një panel prej 6 ftuarish në studion e emisionit Debat Plus, kam edhe materialet të cilat do të transmetohen ekskluzivisht në këtë emision. Do të tentojmë që sa më pak dhimbje të transmetojmë përmes këtij emisioni, por të ndërgjegjësojmë të gjithë ata që janë duke na shikuar për mënyrën se si ndodhi kjo dhe lutemi që raste të tilla të ndodhin mos ndodhin fare. Së desha më thon ndodhin sa më pak, po të mos ndodhin fare. Kjo është lutja ime, është lutja e të gjithë atyre që punojnë për këtë emision dhe për këtë mision. Faleminderit shumë i nderuar Rahim Fejzullahu, jeni agja i viktimës. Faleminderit dhe pranon ngushëllimet tona të sinqerta. Faleminderit, respekt për emisionin, ju faleminderit për ftesë. Faleminderit shumë Dibran Hoxha që je pjesë e këtij diskutimi. Vebi Mujku, faleminderit që të kam pjesë të këtij paneli për të diskutuar raport me këtë rast. Faleminderit për ftesën. Faleminderit shumë Tom Gashi, kënaqësi që je pjesë e këtij diskutimi në rrjetin tënd social, ke publikuar që duhet rikthyer dënimi me vdekje, do të jetë pjesë e këtij diskutimi sepse ka pasur diskutime të shumta edhe në nivel të deputetëve në raport me çështje të tilla. Faleminderit shumë Liridon Lozani që të kam pjesë të këtij diskutimi. Do ta kem edhe ish kujdestarin e klasës së viktimes, zotrin Bujar Blaku, në ndërkohë kam të ftuar edhe jeton Brajshorin, jeton, faleminderit që e keni prezencën dhe mundësinë të jeni pjesë për të hapur një studim tuaj nga aspekti sociologjik se si ndodhin këto raste. Duhet e kam agjen, por duhet të tregoj se si kanë rrjedhur komplet ngjarja dhe nga UNIS. Si nisi kjo? Cila ishte kontakti me këta dy persona të cilët rastisën që t'jen dorasit, sepse tash më vetë se ka edhe video të publikuara? Ngjarja ka ndodh me 13 janar, ditë e shtune, të berberi. I ndjerin i pim, u shkue të berberi, si çdo shqiptar që shkon me hjek flëkt. Karrika, ku ullet personi me hjek flëkt, ka qenë e thotë. Berberi ka sen në mëngjes të hongër mëngjes. Personi sulmuesi ka sen të pi duhëm për jashtë, jashtë aderës lokalit. Një PM e ka pyet berberin, a bënu në mullë që tu me si dhe flëk deri saj, të hanet, pintani e krypunën, a i me kërsnim për atjet, në ka rikë teme zbë mullë, unë e më rënë. Berberi ka thonë një pëtem që a e është në rënë. Mirë, nëse është në rënë, unë e pimar joknën edhe podalë për jashtë, po shkaj tjetër ku. Ka u dollë një PMP dere, jenë taku në derë, edhe ka rokë me kra, një pin temë, pse po shtyn ka unë njësë po shtyn, po lirëma rrugën se po dalë. Edhe adë ditë, ka ndodhë me qita, djali u shku për i shpije, ka përfundu me qita si pas berberit, edhe hetu e si që shumë ka njërë formuë. Ditën e dilë, para dite, indjeri u që e mojë të re vetë, me emnin lulit, e ka që u ka unë shkëmër në bukë për mëngjesë. O shku e djali. Kërë dalën rrugë kryesore, i ka po ata me kerë. Tu lëviz, tu qarkullua me kerë edhe u këthyje. Mës të akona me ta. Edhe u këthyje pa bukë. Këta e kanë hetu djalin që i dule edhe u këthyje. Ju kanë shumë rapa me kerë. Djalin spari e kanë shkel me kerë. Kërë e kanë shkel me kerë, djali kanë bunu mu vetë mbrojtë. Me një dorë, ka për të ngilin dera, me një në dorë të mbrojtë vetën. Dukët edhe në kamerë, fort mirë. Tu i s'il e kanë rëzua djalin. Kërë e kanë rëzua djalin për srati. Që kë sulmusi me te shatë borda ka sulmu edhe për srati mas i ka qitë pave dijen tukë edhe 5-6 tere stupës bejzboli. Që kë është një bëqe.
Ja kamera, shumë një për qërë. Po unë nuk isha dash me i transmitu këto. Ja transmitu e lirisht, me lejën të em transmitu e. Ishtë dyshim s'ka, transmitu e shishtë dhe deshe opinioni bëtë nërë që ka bëtë të na. Kjo është i ri, edhe ta e në tri, s'pa të në më kërë që këshyre në gjarjën. Urë dhe qërë një për jam, qërë e kjeri, qërë e mirë, qërë i ka dalit, qërë me shtëp. Sa larkë shpisë është? Pe i shpisë vetë të ndjeri i ka 100 metra. 100 metra larkë shpisë? Shpisë të vetë, ku ka jetu e. A pe i berberi i ka dikun një 40 metra, këshyre mirë, qërë, erëzë unë, qërë për sot isha i bojnë. Qërë ta shoku shoku në danë, a i me të ndjeri, qërë ka shkën mrapa me kërë, nuk e se zoti kërkan në këtë moment me qarkullu në këtë rrugë që mi parë. Ja shi që kjo metë që aty. Dhe përsa momente mbet viktima? Flitët këtu që jafër, ore ka nejë, deri sa e nërët pe Prishtine. Gati një orë ka mbet? Gati, po. Policia nuk ka pasë sasin këtë rast me fjallët prokurorisë dhe të tuesis po flasë. Këtu e në reprizat, ashtë? Po, po, po. I e nërë dhe kanë marë djallin e kanë qënë në spitalin Prishtinë. Une e kuptua këto pe vlau tem, i cilë është majri se une 4 vjetë, më ka thirë, hajde se lullzimin ne ka mytë dikush thikë, që shka posa informacion. Jem shku në Prishtinë, kur jem shku e mjeku kujdestar, më ka thirë, tha që e kiti, tha shne bdjallë lakët, kjo është jetim, i pa babi, i pa nonë. Edhe tha mrena një gjysë, ka vlazën të tjerë? Se ka një vlau para veti, po është me mbi peshë. Edhe një motër e ka para veti edhe ato, mëna në gjysore, nuk me lehen me shtinë operacion kënë rëjetë. Cka duhet për e me botë ati në nëshkrimi, për ma letrën, e këmë në nëshku e kanë shti. Operacionit ti ka zotë 4 ore gjysë. U dalë më ka unë mjeku informacionit, operacionit ti më bjetoj me sukses. Me i më të zotit që i djali për më bjetën, s'po reagon asë për mira, asë për kesi, që ashtu për rëndë. Mas 4 dit e kanë lypë gjak për të. Dy doze e kanë lypë 4 e këmlonë. Dy këmlonë rezervë me të halal kujna dhe qëfë si shkojnë. Edhe ditën e dilë, më ka thirë mjeku ka në ora gjyshdy. E ja poshë gjendjen, para ditë e poshë me frymë, në ora gjyshën dë një o 30, më ka thirë, thë lullzimit ju ka kërësu gjendja shpet e shpet me ardhë. Jem shkue. Kur jem shkue, ju dridhë këbuza. E dita si lullzimi kanë rujetë. Tha është lutë amë kalëzë drejta, që akume të kalëzua, thëtë, bënë të forë, ngu është lime, djolli kanë rrujet. Haj, liku, të ka marë zhuti mollën e vetë kretë, në regullë. Lullzimi ka përnu një hamburgerë, e ka pas rrugë 250 euro minimale, sa mi pas i ka shotë bukë me një fjallë, thjeshtë. Këta, baba i ka dekë 2015, nona i ka dekë 2020, i në rritë pa prindë. Në mshirën e zhutit, dhe vlasë i lakut, edhe sa këmë pas mundëzimi i një unë e di, si asë jetina, një jetimi flitet, veç flëkt me jelmu, bëse vapë. E le mu me jasgodurën, me jelun i ka shotë bukë. Me një fjallë, nëse egziston në Kosovën tënë, pas luftës, ku në drejtësi i lutëna, prokurorisë, hetuesisë, drejtësisë, rastin me zbardha shtu që i shokonë, policia informacionet me fillimi ka posë gabim. Ka e ka morë informatat, nuk e di, se ka qujtë therje me thikë. Që apo shiitë në ekran, nuk o therë me thikë. Po ju e thatë që edhe vlau i ju e ju ka telefonu dhe ju ka thënë që na u ka therë me thikë. Qështu i kanë thonë edhe vlaut. I ka thënë policia? Nuk e di ka ka mora informacionin, edhe i në shku vlaut tani këjshia i kanë kalzu, i kanë trokitë ndërë. Mulle se lulli është ratë në asfalt. Foto nëmër 5, regjia. Foto nëmër 5. Pra, vrasin tentativ, janë arestuar dy të dëshuar meshkuj, Kosovar pasi që të njëtit kanë therur me thikë viktimin mashkull, Kosovar, viktima ka pranuar tretman mjekësor në QKMF Podujev dhe më pas është dërguar në QKUK Prishtin. Një siti policor në vendin e ngjarjes ka konfiskuar një thikë dhe një vetur me vendim të prokurorit dy të dëshuarit dërgohen në mbajtje. Ky është raporti i datës 15 janar 2023. Pra, dy raportet të policisë për rastin tragjik në Podujev. Më pas e kemi me 21 janar vrasje rënd, lidur me rastin me datën 20.01.2024, viktima mashkull Kosovar, i cili ka qenë duke u trajtuar në QKUK, ka ndruar jetë. Me vendim të prokurorit, trupi pa jetë është dërguar në
Institutin e mjekësisë ligjore për obduksion. Rasti është duke u hetuar. Këto janë dy raportet e policisë. Raporti parë mban datën e 15 janar 2023, 15 janar 2024 është gabim viti dhe 14 po dhe data tjetër është data 21 janar. Foto 7. Policia e Kosovës, ngjarja që i referoni ka ndodhur me 14.1.2024 rreth orës 13 në rrugën Drenica në Podujev, e njëjta dyshohet të jetë vazhdimsi e një zënke mosmarrveshje apo konflikti të ndodhur po të njëjtën ditë disa minuta përpara, pra këta po flasin që në të njëjtën ditë ka ndodhur, jo të shtunën. Pra po flasin që e njëjta ngjarje ka ndodhur sepse po thuhet që zënka ka ndodhur në të njëjtën ditë kur ka ndodhur edhe rrahja. Në raportin e policor. Nuk është e vërdet. Nuk është e vërdet. Absolut, se është e vërdet. Policia i ka informatat gabim, ka, kush i ka, nuk e di. Ngjarja ka ndodhur herën e parë me 13 janar, ditë e shtune. Këshyre në kalendar që ashtu i vjen në berber. Po, policia ka trajtuar dhe po trajton qëfar do informacioni që mund të ndërlidhet me qëfar do rrethane dhe ka mundur t'i parapri ngjarjes. Që nga momenti i marrjes e informacionit për rastin, policia ka trajtuar me kujdes të veçantë çdo aspekt të ngjarjes dhe ka ndërmarrë me përpikri të gjitha veprimet e nevojshme të ekzaminimit apo operative si dhe veprimet hetimore në përputhje me kompetencën si dhe autorizimet e marra nga prokurori i shtetit. Në kontekstin e kësaj, përgjatë ekzaminimit forenzik, në vendin e ngjarjes, policia ka gjetur dhe sekuestruar një thik të cilën e ka administruar në cilësin e provës materiale. Ndërkohë që veprimet operative kanë vazhduar më tej, policia ka identifikuar dhe veturën e përdorur nga të dyshuarit dhe të njëjtën e ka sekuestruar në rrugën Universi në Podujev. Pjesa e dytë, përgjatë kontrollit të veturës, policia ka gjetur brenda në veturë një mjet të fortë druri dhe dyshohet të jetë përdorur në rastin e fjalë. Nga vendimet e para, veprimet e para hetimore të policisë, më njëherë pas ngjarjes ka rezultuar identifikimi i dy të dyshuarve të përfshirë në rast, të cilët po të njëjtën ditë janë arrestuar dhe dërguar në mbajtje në përputhje me akt vendimi mbi ndalimin e personit të arrestuar të nxjerr nga ana e prokurorit të shtetit. Që nga momenti i parë rasti është trajtuar si vrasje në tentativë dhe në vazhdimsi është punuar në mbledhjen e provave, fakte e dëshmive përfshirë këtu edhe marrjen e videopamjeve nga kamera të ndryshme, e që do t'i kontribuojnë zbardhjes së rastit. Përfundimisht, pas marrjes së konfirmimit nga ana e klinikës, ku po trajtoi viktima se i njëjti ka ndruar jetë, atër me autorizimin e prokurorit të shtetit, policia ka ricelcuar veprën dhe ka orientuar hetimin në drejtim të veprës penale, vrasje e rënd. Kur nuk shujti pse e ka ricelcu, thirrje me thik, në çet përgjigje. Nuk ka thirrje me thik. Sot është më kamera nuk ka. Ditën e shtunë, thashe dhe pore, po për sëris. Ka ndodhë në berber. Me a po më si vishë të tregoj që ka ndodhë të berberi, të frizeri. Po. Nuk duham tja publikoj me emrin, as emrin e frizerit, por me audio ka pranuar të tregoj dhe të dëshmoj për gazetarën Anduena Bajçinovci, kolegën tonë, se si ka rjedhur në gjarja. Është material ekskluziv, mund të dëgjoni me zë, krejt çfarë përshkruan frizeri që ka ndodhur pikërisht atë ditë, kur normalisht nga jo më pas ndodhi edhe kjo që sot jemi duke diskutuar në emisionin Debat Plus. Normal të në ordi pore ashtë është elgjoni, edhe të në vikima ordë masanej, edhe që ato të në kipinja e një të qigore, e që i ato punëtorin të më vishë më mordë dërbu, punëtori jam, edhe se në konë më qërë dhe punëtori jam një të, pa në arë vaj, qështo jë rëpim qigore, të së mëjtë prasë nga ty me pi qigore të nditën, e që të vishë kjo është shumë akam, në në ty më shumë, unë e veç a i një të full, se në konë të full me punëtorin të, në konë rente a, ju të onë. Normal, qaj ku një të furë që ashtu, dhe të shka shumë të anterior dhe të ka posish, dhe rëma për fatë kesh, nuk e kena besu që ka mendoz që kësta, se asë nuk ka pos masa nej të shka, jo, ku mja bo kështu, atë shka, i që një me lullje, shëf nuk i ka jetë, normal, e jetë, sa, ok, sa po jetë, po, me kra nuk e di, a në rrëve dhe i rrash, që shpërfitit, a jo, se në ku vazhdu punën tem, për të sa, në normal, është të vaj dhe ma mire punëtoria. Dhe jo, në vakta, që e di ma mire në rrëve me kra, jo, në kamera, në kra,
këti që u bë, po gjithka nuk ka pos ma shumë hitë sen, për të kraut ma se asë shau, asë nuk ka pos që e keqe në kaldem, për më do të port, i ku marrë me fjollë të mira, dhe mi shëmi që cu shkut, edhe sen gjithka ma shumë s'ka pos. Ne e sërtani kë kanë dohet një ditë ma avur. Pra edhe frizeri është duke përmendur që rahja që ka quar më pas në vdekjen e Lulzimit ka ndodhur një ditë më vonë, për dallim nga raporti policor. Realitet është ashtu. Veç pak pe berberi, po vje pak, me thonë nash mërzina shenati, se pas ka kalzua fort realitetin, se në momentin që i në rrugë këta dy në muhabet aty, kishtë janë edhe një polis të qethë. Edhe një polis? Po aty. Kështu që unë e pyta, si më konë edhe të berberi, ta shrasti që shka tek, që të thajmë konë të e qethë një polis. Po ndërsot është ta kur i kanë rrujë që të fjolare e gojë, tha ju. Asë polici s'ka reagu? Absolut. Ani thash, s'ka reagu, s'ka reagu. Juve ju ka kontaktu ndë njëri nga familjarët e dorët? Familjarët, më babgjyshi i njënit pe tyne, më ka ordhë mas një dy dite në shpe. Am pranën, thash, po urë në brebur se shqiptari e mbërën. Tri, tha, nuk po din, në regull. Edhe ju një thoi therën. Unë e për dëgjaj. Atë ka thonë, kusha ke po veta? Jo, thamë, ja po dorën krejtë zavoj e ka. Unë ola për këshyri që shtu. Po më vjekesht ashtë se ko ke i vjetër. Nuk është e vërtet. Më falë një shprejë e gjithë kërkoj fali. Kur ti thush një rrisë është e vërtet, që me thonë, po rranë është njëtë. Nuk është bashkë ashtu, thash. Faktet ka zënë krejtë e tërse. Kur i kanë po kamerat që u reklamu këtu, atër u bindë. Ta shaj kemi një njëri, po që ka shti dorën në sidrët ka honë që. Mi e pa ditë ty ben i shardhë, edhe në quen shkue. Tjetëri, bobaj sulmusit, ma ka që një njëri tjetër, ka thonë nëse ka nevoj, mi që jashtë shtetit, mi mjeku e qenë harzimet mija, thash falim deri, të rritë nera, s'kam nevoj. Ma kemi ytë, po tash në ushi, s'kam nevoj. Shumë të rritë nera, s'kam nevoj. Tu kisha lutë me mblonë rahat, ndërë të të mija, të loshet mija, pikry ceremoninë e djallit, që kemë të radit, sot do dita e parë, vesë përfundoj edhe dytit kemë të pame për të, nga shteti kërkoj drejtësi, kanë gjithë thika, s'kanë gjithë thika, kjo jemi nuk fletë, Indiri nuk fletë, une nuk e di ku në konë thika, e tash munën me honë gjithë s'ka vesë, një e di si djallin, si djall, se kom pas problem, son të pejore shtetë, në komunën e Podujevës, para sheshit, ndezën qëri për to, ku shë ka njëftë, fjallë të kese për të s'ka, shumëri, po konë i varën për zhjetë shka për i shdo kuj, për një veshëmbatje, për një diska, për një diska, njën e ka autosalonin e vetkerreve, e ka dhe i kafe, së më ka bohëso për njëri, standart ka punuat dheri në momentin që e ka morë vesh idioli në kafdek, atë në të kam shelë, sët ka e morë për Prishtin, apet ka sërgullu kafja qelë, që do tëtë nuk të bëhesop, në regullo kretë. Rënë e kemë sa duesh, kërkoj drejtësi nëse... Pra, kafeteria e Dorasit... Të punue. Të punuash? Po. Edhe rrugë tash kur edhe për në Prishtin? Po, kur e marrë për Prishtin ka se janë të punuam, ka pas musafir më rënë, e akum po me sy. Oshtë realitet. E kë, që nuk të bëhe sopi botana, që e ka vendos me në mytë tënve, ne e tojmë komunë për divës dhe të në mytë kur dojnë. E di që hak asë bërës nuk i kemë. Që i ka pora i ka për vete. Unë e gjak me shqit me pora s'këm. Këto kam dë vlaut o jetim. Ma kalon vlaut, vëgël, e këm përru dhe që tu, ma murën, me stupës. Pa e pos haka s'hile. E kish pos një trener, Indiri ki pa ushtrua pak, edhe ish hazi, i kini përmes rjetëve sociale edhe deklaratën e tisë atët. Po edhe ish kujdestarën e klasës. Nuk jemë unë e vetëmi. Jemi ka shkue. Ish olla mo kuj si bova ki me shku në kitë mënyrë. Absolut në Kosovë. Munim i pyët, këtë dhe qëftë në komunë, po divës kushe ka njëftë, pas një fjallë ligë, a i ca që i ngushtu shumë o konë, kur orë të ti se ka punu në hamburger me një bicikëll e oboj ke bukën njerëzimit. U orë të ti me të abru bukën e ka ullë kryët, mës me të këshyrë në sy. O konë i ngushtu shumë o konë, shumë i urtë. Asë më ka shku për marre, asë më ka shku për hajni, asë më ka shku për flisni, më ka shku veç i kanë mujtë. So vjetë i kanë, nuk e di. Cili o për para, cili për mas, nuk e di. Moshlin të mametën, bërë si këm pas. Për shteti ku lypi drejtësi. Në spital ditën e parë, kur jem shku aty, një jetu s'ka qenë para dere.
Përshëndetje, zotni, përshëndetje. Nuk e njëf shasëm njëfke. Unë edhe tentoj me hi, me pyët një mjek. Si interesum, ku përshka, thash, po këshyri për djallë, që po bota, unë e me tuës. Mirë brebur, thash, apo veç mi morë vesh me një mjek, se e kom rastin e djallit. Tha, na, djallin e kem, provati kem, shëritin e kamirë se kemi marë, ata e në të arrestu më në burg, burë breha, sens polipi, veç polipi drejsi. Kështu që në ora 2:20 ditën e dill kanë rruaj jetë, e kumë varos me ceremoni fetare për mitrimive, të kini kamerat e kështeni si kanë marë pjesë në ceremoni tina, me pak unë i kesë, pos para lufte, kur u i vrashin dëshmurt, marshin pjesë sa shurë kalablak, ani për të. Tash, atë që ju koni urte, ju koni pa fjallë, su ngus kur me kënë, atë që ju koni varfën me kushte, jetim, këto dhe të vlerësë popli. Unë potentoj me u lidh me Bujar Blakun, është ish kujdestar. Shumë falim derit. Për me edit, saksisht të qëfar në zënësi ka qenë. Krejtë në regullë, falim derit. Jalë Lëzim Pizulau. Regjia, ju lutëm, ma tregoni, nëse e kemi, Bujar Blakun, ish kujdestari klasës së viktimës, në regjia është duke më bërë me dije që e kemi të gatshëm, deri në momentin që jemi duke folur këtu në emisionin Debat Plus, unë në pyetje në sondazh të sotëm, e kam zotrin Blaku, Bujar Blakun në telefon, përmes Skype. Përshëndetje, Bujar, përshëndetje. Përshëndetje. Më lejo me të shprej ngushëllime pasi që keni qenë kujdestar i Lulit, pranën ngushëllime tona të sinqerta. Faleminderit shumë jo. Çfarë nxënësi ka qenë Lulzim Fizullahu? Përshëndetje për juve, mirëmbrëma edhe për mysafirët e juaj aty në studio dhe i shprej ngushëllimet më të sinqerta për agjen e Lulit të cilën e keni aty në studio dhe familjen e Lulit, gjithashtu edhe shoqërinë. Sa i përket Lulit, unë isha kujdestari klasës për 3 vite rresht, prej klasës 10 deri në klasën e 12, dhe Luli ka mbaru mësimin të ne në maj të vitit 2023 si maturant, po për gjatë atyre 3 viteve si kujdestari klasës së Lulzimit, ka qenë një djallë shumë i edukuar, shumë i sinqert dhe shumë punëtor, i cili edhe sa ka qenë në shkollë, ai gjithëherë edhe ka punu në për fast fooda, ushqim të shpejt pra, cili ka borxhat me transport ose forma të ndryshme. Kështu që për Lulin të gjithë atu kemi fjalë veç të mira, një djallë shembullor edhe me suksese, por edhe me disiplinë dhe me sjelljet e tij. Në ndërkohë, ka qenë ndo njëherë i përfshirë në ndo një konflikt, është aluduar që thika ka mundur tjetë në dorën e Lulzimit, pra edhe në raportet të ndryshme që ka ndalu. Ju, duke qenë kujdestari klasës, normalisht keni mbajtur edhe ujër kujdestarie. Si ka qenë në raport me sjelljet e tij komplet? Komplet me sjelljet e tij, për 3 vite rresht, unë bilim brëm kur mora edhe lajmim para ditën kur vdiq, mendojsha se për 3 vite rresht e kom qërtu në të njëherë atë nxënës, ose e kom lënë të njëherë vrejtja ati nxënësi. Dhe të gjithë mësim lënësit të cilët i kemi japë mësim Lulit, asë njëherë nuk kemi pas vrejtje dajti, dhe asë njëherë ai nuk ka pas jilje arrogante dhe nuk ka pas mjetët të cilat të ftofta që i themi neve thika, po diçka që kanë baj si shlifet shumë nxënës që baj diçka tim. Pra, nuk ka qenë një fëmi ose një nxënës që ka sjellje të tilla dhe që bart thika ose që merret apo është problematik. Në ndërkohë, ka rastisur që ti keni nxënës edhe dy personat që janë dorës të këti veprimi? Po, e vërtet. Për dy nxënësit, për dy të tjerë të cilët janë të përfshirë në ngjarje, keni fjalë? Po. Jo, dy personat të tjerë, me qenë se i kumë parë në video, gjatë aktit të cilën e kanë kry, nuk i njofë fare dhe të dytë kam informatë që nuk janë në shkollën teknike Fanoli. Nuk janë dhe nuk kanë qenë nxënës të shkollës tonë.
Nuk e njëf, nuk di diçka për para. Zotri Blaku, unë të falenderoj shumë që u inkuadruat në emisionin Debat Plus për të sqaruar të kaluarën dhe sjelljen e Lulzim Fejzullahut. Faleminderit shumë edhe nga ju dhe për mundësinë e dhënë. Dhe uroj që rastet të tilla mos të përsëriten më në shoqërinë tonë, vendin tonë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Ishte Bujar Blaku, ish kujdestar i klasës së viktimës në në maj qershor i bie që Lulzimi e ka kryer klasën e 12. Dhe siç tregoi, asnjëherë nuk i është tërhequr vretja, asnjëherë nuk është qertuar nga kujdestari i klasës në raport me sjelljet e tij. Pra e dëgjuam edhe kujdestarin. Unë kërëzova që realitet shumë i urtë ka sen. O kone i varën për zdo sen, ka punua që shka mujtë, veç mi boj ka shot buke dhe punë të veta. Kishë pa ushtruhe indjeri gjë Dominika Rateste dhe ish hazi. Ka kajtë ma shumë se une. Në mesin tonë ta ka sen maj miri, o kone shëmbëltyrë për shësin. O kone apet për thëmi ligë me kushte, me kretë, shokë të tu se e kena pasë më në tha, kemi diskutu, mi a blej portesha një gardarobë. Edhe si priti me i marë. Që do tëtë, i njohin, kush e ka njohë që u koni mirë, së koni shereve, e kanë zonë. Drejtësi, vetëm drejtësi, vetëm drejtësi, vetëm drejtësi. Së fjallëk, pse pëndollin, ka e në të shku si shëqni? Dhuna të rinjeve e rmali është problem social global, mirë, po fatkecisht të këne është bërë, po thuaj se normalitet kove të fundi që të këtë dhunë të tilë. Struktura shoqërore është organizuar në forma të ndryshme, në forma institucionale, në grupe sociale, në vlera dhe norma shoqërore të cilët i kemë. Kur flasim për institucionet, atëherë flasim këtu hyn institucioni familjes, institucioni edukimit, religionit, ekonomisë dhe politikës. Mirë po sonte me fokus të veçantë ne duhet të ndalemi të institucioni familjes. Asnjë fëmijë nuk lind vrasës. Mirë për e bëjnë rrethanat në të cilët ky fëmijë rritet, qoftë në familje, qoftë në shoqërizimin të cilën e ka jashtë të familjes. Çka na ka prodhuar ky rast sot? Sot i kemi pa, pra, me ato që kemi pa në bram, e pa me dhe incizimin sot, ne thjesht familja prindrit kanë dështu me rritë fëmijët e tyre si duhet. Ekzistojnë pra dy llojet e familjes së tillë. Është familja jo e plot, pra kur kemi kur vdes njeri prind, dhe kemi familjen jo funksionale, kur ka dhunë të vazhdushme në familje, dhe për këtë arsye edhe personat janë me të prirur që të bëhen me të dhunshëm. Rastin a ka të regu, më vjesh shumë kesh, sinqeresht jam jashtë zakonisht i prekur me rastin dhe pamjet e cilat i kemi parë, mirë po, qka na bën neve të themi për të armen është se ne kemi dështu si prind të punoj me fëmijë tanë. E kemi pa me siguri edhe ju sot se cili prej nesh e kemi parë që e kemi pa dhe incizimet e cilat personat tani më që i pam duke shtirë me revolje, duke dalë në rjetë sociale, onë nuk e di se si një prind e shef mine vetë në mënyrë të tilë dhe nuk reagon. Nuk reagon e shef mine adoleshent duke shtirë me revolje, duke ushitur gangster në për qytet dhe nuk reagon personi. Dhe në këtë mënyrë tani vim deri te vrasjet. Ku kemi tri llojet vrasjeve të adoleshentëve. Vrasjet narcizoid, të cilët unë sugjeroj që këta dhe mund të jenë, për arsye se në qofë se e marrin një person i cili është rritur jetim dhe shojnë më të dopt, atëherë dëshirojnë të kenë superioritetin mbi të. Kemi vrasjet që ndodhin të personat me probleme mendore dhe kemi rastet të personat të cilët kanë probleme familjare. Duhet të studiohet gjeneza, duhet të shikohet se si janë rritur këta fëmijë, duhet të shikohen prindrit si janë rritur, pra të shikohet edhe babgjyshi si është rritur, për arsye se është e pakuptim në mënyrë kaq të lehtë një person i cili mendon që është financiarisht më mirë se dikush tjetër, në mënyrë kaq të lehtë të merr jetën e dikujt tjetër. Një herë për gjithmonë duhet ta mësojmë një gjë që kultura dhe edukata nuk blihet me parë. Kultura dhe edukata trashëgohet në familje. Duhet punohet në familje në mënyrë që mos të kemë rastet e tilla. Fatkeqësisht, njëri nga personat kishte edhe vepra penale që e po ma herët, është recidivist, normal nëse të kujtohet edhe herën e kaluar, kur kemi diskutuar që ka shumë recidivistat të që endën të lirë në këtë vendin tonë, dhe për mu ka qenë shumë indignuese edhe raporti policisë. Raporti policisë? Absolut. Tom, nuk përdu më të fjallim për shkak se reagimi i parë për punën e raportit policor është ngritur nga gazetari Liridon Lozani, gazetari televizionit Ugagjini, gazetari Deskut,
i cili ka përcjell në detaje ngjarjen prej momentit që ka ndodhur. Lozani. Ndoshta kam qenë i pari që e kam vrit, po e kam pasur në portale tjera që ka qarkullu prej momentit por, e kam pasur që diçka nuk po përputhet. Mandje kam pasur informacione që dyshohet që nipi i tij fillimisht ka qenë personi që ka thirrë me thikat person, ndërsa raportuhej që këta dy persona e kanë thirrë ato, diçka nuk përputhej. Ky ka qenë raporti fillestar, po bën 9 ditë. Prej datës që është rra lulzimi, 9 ditë sot bohen që nuk kemi përgjigje pse policia e Kosovës në raportin fillestar ka thonë që dy të dyshuar meshkuj kosovar pasi që të njëtit e kanë thirrur me thirrje viktimën mashkull kosovar. Ata thonë që këta dy persona e kanë thirrë këtë personin tjetër. Sot kam biseduar me disa policë edhe jam informuar me formën se çysh kanë policë vend ngjarjes, çysh konkludon që një person ka plagë prej thikës, çysh e merr vesh që një person ka ndruar jetë. Sipas tyre një person nëse është i shtrirë në tokë, për me raportuar një policë që ai person ka ndruar jetë fillimisht mjeku kujdestor i ÇKMF-s, ÇKK-s, kurse që është, do të më konstatuohet dhe më thon policë se ky person ka pra si që polici nuk është mjek edhe nuk e din. Në këtë rast, nëse policia arsituat se është raport fillestar edhe është, do thotë, polici veç e ka po me sy dhe ka thonë, unë po të regoj që rast i ka ndodhë rrëth orës 13 me datë 13, apo? Me datë 13 ditë e shtunë. Pra përsisht rrëth orës 1. Në orën 7:20-25, nuk e di, ka raport i policisë, dykon 18 orë. 18 orë me vënesë? Jo, se ndodhë që raporti policor vjen një ditë me vënesë. Diferenca prej kohës kur ka ndodhë rasti, deri në kohën kur e kemi pranuar në raportin është 18 orë. Nëse policia ka pas kohë për këto 18 orë, me rishiku, me riformulu, me rivlerësu rastin, pse se ka bo këta. Kjo është raporti fillestar i policisë Kosovës, ku thuhet se dyshohet se këta dy persona e kanë thirrë këtë person me thikë. Mandaj një raport i prokurorisë themelore në Prishtinë shpjegon se ashtu siç tregon edhe pamjet, këta dy persona dyshohet se kanë goditur me një shkop e cili po thuhet se është shkop bejsbolli në kokë. Pra është raporti i prokurorisë i cili bie në kundërshtim me ato që thotë policia. Pastaj drejtoria rajonale në Prishtinë dal me një raport tjetër ku thotë që vrasja ose rasti i cili fillimisht ishte cilësuar vrasje në tentativë, pas konsultimit me prokurorin është cilësuar si vrasje e rënd. Megjithatë këto nuk e shpjegojnë sepse ka shumë diferencë në raport. Gjë 2-3 dit, ose më pak prej dje dhe sot, kemi kërku sqarin prej policisë Kosovës pse kanë ndryshu raportin, ose pse nuk përputhet raporti me raportin e taneshëm, nuk kemi morë përgjigje, më fakt kemi morë përgjigje, për nuk jenë sqaru, është një postim shumë i gjatë këtu, nuk përledzëj, po veç përledzëj paragrafin e fundit, që a thonë. Duke respektu vazhdimin e hetimit, por në të njëtën kod duke siguruar integritetin e raportimit policor, dhe për të shmongur çdo shpërndarje të mëtejmë të informacioneve të pasakta. I lutemi që për të informacioneve të sipërcikura të drejtoni prokurorisë. Fillimisht qëllimi ju nuk është me shpërnda informata të pasakta, po qëllimi ju është policia Kosovës me na tregu. A ka qenë ndonjë gabim, apo ka qenë e qëllimshme? Nëse ka qenë gabim, jemi në rregull. Nëse ka qenë e qëllimshme... Lozani, pse ku janë dyshimet që në rase do të ishte e qëllimshme? Cili do të ishte qëllimi? Po në rase do të ishte e qëllimshme, besoj organet e drejtësisë duhet ta verifikojnë se ka pasur ndonjë tendencë që me u kamuflu ndoshta raste edhe në rase se nipi 18 vjeçor në rase nëse nuk ka ndruar ndoshta tentuar diçka të bëhet, po këto besoj organet e drejtësisë janë ato që verifikojnë se ka ndodhur se jo. Edhe po tregoj disa argumente që mos zotim shumë që bien në kundërshtim me ato që thot policia e Kosovës, që ka thonë ditën e parë. Kemi prej deklarat prej qendrës klinike universitare të Kosovës, besoj që e kanë edhe deklaratën. Po, e kanë deklaratën po e lëshoj. Shefi intenzivës thotë që asë një plakë prej shpuse nuk e kanë trupë. Po, regjia, e kena vidon? E kemi vidon. Plakë të sëllat janë pësu edhe kjo gjak dhirdhje të sëllan janë pësu të truri i pacientit, na mendojmë që janë përshka këtë goditjeve që a e ka marë. Na nuk kemi gjithë dhe nuk kemi pa plak shpuse. Kjo është deklarata e shefit intenzivës. Ne prej prokurorisë themelore në Prishtinë kemi kërku informacione se përgjigje nëse i ka nisur hetimet lidhur me raportimin që nuk përputhet fillestare me këto. Edhe të fundit po tregojë që Inspektorati Policor i Kosovës e ka konfirmuar që tashmë ka nis hetime edhe për çështjen e raportit, po edhe më thellësisht për çështjen e procedurave të sjelljes ose hulumtimit të policisë Kosovës. Jam vrejtur edhe më herët shkarjet të tila në raportet policore Lozani, apo kjo rast bëm për jashtim?
Nuk është se ka hos, po arsyeja pse mund ka ro me shikuar raportin fillestor është se Nipi ka vdik 9 ditë më vonë ose 5-6 ditë më vonë. Pra edhe ti tani shkon në lyp aty e këshyr datën. Cilën datë e këshyr data 13 ky person dyshohet që është rro, e këshyr data 13 edhe hiç në kërputhët, çfarë thot raporti i policisë me videon aty. Ndoshta mund të ketë edhe raste tjera që ka kësi gabime po i shujin thojza nuk e di, po kjo ishte rastësishme dhe kjo omron sy tash. Tom. Mendoj që kesh me vazhduar që do të më këty zoti Lozani e tha, kesh shkruar që do të më këty dënimi me vdekje. Para se me fol për atë. Se për atë sigurisht që janë për raste më të rënda, do thotë që diku ja merr jetën veç kështu, hajt, okay, edhe pas disa viteve del prej burgut edhe ki mundësi apo ki rast edhe me jetu edhe në jetë. Por për me vazhduar atë që zoti Lozani e tha. Mendoj që është diçka shumë enigmatike në këto raporte policore, dhe duke i ditur që prokuroria nuk mund, kur kemi të bëjmë posaçërisht me të mitur, që t'jep informata më tepër, është një jo përputhje që ashiqare shihet. Rasti na tha zoti Fejzullahu që ka ndodhur me 13-in, do thotë me 13 janar. Rrohja. Jo, ajo rasti që ka qenë incidenti, me thonë, tek Berberi. Unë kështu e kom kuptuar. Me 13-in ditë e shtunë të Berberi. Po, pastaj me 14-in, dhe thotë është sulmu. Kjo që e pomna edhe që e dhatë ju vidon, sigurisht që me lejën e zotit Fejzullahu. Dhe shtu e shtu që... Në fakt, dëshironim të kurtim audiencën... Unë e di që edhe gazetari para prakisht e ka pytur që a është i pajtimit për me leju, edhe ju e keni pytë, kështu që sa dhe që është rasti Iran, zotit Rajm Fejzullahu, dënë që opinioni me pa, sepse ka dyshimet e veta që mund tjetë edhe tentimi i fshehjes këti rasti kastron. Dhe nëse vetëm pak di matematik, nëse rasti ka ndodhur me 14 e ajo, themi kështu, ajt debat verbal tek Berberi, ka ndodhur në ditët më heret, i bie që dikush e ka sulmu lullzimin për shka që të hakmarje, se këta nuk kanë pas me datë të, ka të edhe me dalë, dhe thëtë që me ndodhë një incident momental, edhe pse asaja nuk arsitot. Dhe duke pas parasysh që kemi 8 apo 9 dit, që prej rastit të sulmit ndaj Lulzim Fejzullahut, ne nuk e dim se në media jemi njoftu sot që paraburgimin ndaj këtyre dy personave, të cilë dyshohet që janë të involvuar në sulmin ndaj Lulzim Fejzullahut, e që fatkesisht ka pasoja katastrofale me vrasin e ti, që ka ndodhë me këta sulmus për këta 7 ditë? A kanë qenë këta në paraburgim? Që për duke që jo, me qenë se nuk mundet gjykata Rahimis Sedin, që është funksionën kodi procedurës penale, po gjykata nuk mundet dikujna mja caktu para burgimin për stanin në njëj dy ere brenda 7 ditve. Që logikisht për del që këta nuk kanë qenë fare në burg përveç pjesën që duke që kanë qenë në ndalim policor, mirë po, është pastaj një ndërpremje që ne nuk për e kuptojmë se qëfar kanë dodhur dhe thotë sa i përket të implementimit ligjit. A kanë qenë këta në para burgim që i pibje i ja. A kanë qenë këta me nëjë masë eventuale të arestit shtëpjak, apo ndo një masë matë butë, që prapë nuk për e dim, por kjo nuk mundet më mshif, me qenë se landa egziston prokurori, dhe sigurisht që është fare letë dhe të që në tarmen të siguruen dokumentacionet të tila që eventualisht. Kanë qenë paraburgim, kanë qenë, po më kondirmot që kanë qenë paraburgim. Paraburgimi dyherë, se paraburgimi duket që ju ka caktu tash, dhe të paraburgimi duket që ju ka caktu dje, apo par dje, jo ma heret. Mirë po, këto prokuroria e sharan, shka për du me thonë, edhe shka për mënona me thonë, është që në rast se dikush, për shka të disproporcioni që fare dhe të të senatu nuk peshumi, kush sa pare ka, dhe të të rahimi e tha, nuk mund është gjahun me blime pare, me tentativ që okej, peqojmë në shërim Turqia, po peqojmë këtu apo atje, me qenë se duke që ka pas eventualisht tentativa të fshehjes të rastit, apo të zbutjes të rastit, me thonë pak ma bërë, dhe për këtë arsye, po ka dyshime se inspektorati policori Kosovës, aj nuk qëtë sa bada me shku mi jetu poliste vetë, për shkak se i ka ranë me ndishka. Po kje fare let mund vërtetohet, se pa marë parasysh nëse dikosh, që të mund po themi nëse, ka tentu që ta zbës rastin, dhe thëtë, që këta sulmusit kjenë pasoja matë vogla, eventualisht ligjore, nuk mundet mu fshej krejsis se gjithë shka është dokumentume me dokumenta, me shkresa që na nuk i kemi, edhe mi pas nuk mund mi publiku të tërseshme, por mund t'i apim një opinion se për këto 7 dit, apo më tepër qëfar ka ndodhur. Dhe duke pas parasysh një situatë të tilë, unë mas pak t'i kisha dash, dhe thëtë si qytetari Republikës Kosovës, si shqiptar që përthët Rahimi, se gjithë jemi shqiptar që
institucionet tona, policia, prokuroria, apo eventualisht dikush tjetër, me tentu me zbut, apo me fsheh një rast katastrofal që e ka marrë jetën e një djali të rit moshës 18 vjeçare. Dhe, se cili mund t'jap dëshmi qëfare dënë? Pra, kemi deklaratën e prokuris. Prokuria themelore në Prishtinë njofton opinionin publik lidhur me rastin e datës 15 janar 2024 në Podujev, ku pas një përleshje fizike dy të dyshuarit, dy të miturit, e kanë goditur me një shkop viktimën tashmë të ndjerin 18 vjeç, duke i shkaktu lëndime trupore, ku si pasoj e këtyre lëndimeve të marra, viktima është dërguar në ÇKUK për trajtim mjekësor. Ndërsa po të njëjtën ditë, me urdhër të prokurorit të shtetit, dy të miturit janë ndaluar për shkak të veprës penale, vrasin e tentativ, tashmë vrasje, dhe rasti ka filluar të trajtohet në prokurinë themelore në Prishtinë. Brenda fatit ligjor, pranë gjykatës kompetente, prokurori ka kërkuar masën e paraburgimit të dyshuar për të dyshuarit, të cilëve është u është aprovuar, dhe të dyshuarit aktualisht ndodhen në masën e paraburgimit. Çështje ligjore se ki shumë debate për këtë çështje. Po që ky njoftimi prokurorisë, i cilës datë është? Data 20 është. Data 20, na po folim për datën 14. Po veç po thotë që me 15-in. Po krejt okay, prapë po them, un nuk isha dashur që dikush prej pjestarve të institucioneve tona, me tentu, do thot me zbut, apo me fshej rastin, po kjo vërtetohet. Dhe tash nështë ta mund të ketë konfuzion, edhe për çështje mediale, se dikush ka paraqitur, nuk kam informata tjera, që eventualisht paraburgimi aty në jështë të caktu ditën e shtunë, që po i bie në kundërshtim krejtësisht, dhe po është një dalim rreth 1000 javë. Por prapë se prapë kjo nuk mund të fshej dhe gjithçka do të dokumentohet. Se IPK-ja e ka faktikisht një presion ligjor për me fillu hetimin e policëve vetë me pa eventualisht mos kanë vepruar në kundërshtim me ligjin dhe nëse ata kanë vepruar në kundërshtim me kodin penal. Atëherë IPK-ja e ka obligim e njofton prokurorin dhe dërgon kallëzim penal edhe kundër policëve nëse e kanë keqpërdor detyren e tyre për çfarë do lloj arsye. Por këto sqarohen. Ndërsa ajo që u tha më herët, pse po vije deri te sulme, do thotë të miturve, në për shkolla, apo jashtë shkollave, që ku e kini arsye pse po vije. Qitu për afërsisht e kini fotografi, dhe thot të konfiskimeve që janë bënë me një shkollë në Ferizaj, dhe ku për afërsisht janë gjetë vetëm me një bastisje, mrena në shkollë. Janë gjetë 48 thika, dikun për afërsisht sa ho mujtë me numru në 10 boksa, një revole dhe mjetë tjera, dhe thot, që janë tepër të rrezikshme dhe secili prej çifteve mjeteve, jo vetëm ky mjeti që është përdor faktikisht për vrasjen e Lulzim Fejzullat, janë vdekje pruse. Këto nuk janë lodra, këto janë mjete të çelëkta, janë mjete të metalta dhe revolja dihet që është me revolje në shkollë, do thotë nuk ka normale, do thotë që kjo nuk parandalohet. Dhe kjo ka qenë prapo e potencoj, qëllimisht vetëm me rastin e një bastisje në një shkollë në Ferizaj. Veç po duhem të shpërndaj se alo se kanë marrë fjalën e mandej po kthem prapë. Jo, krejt okay, vetëm 30 sekonda. Ndërsa sa i përket asaj, se unë nuk pikë asaj, unë besoj që janë parime njerëzore. Në pjesën e dytë. Po duhem të kthyn pjesën e dytë. Janë parime njerëzore. Nëse unë nuk e mbroj jetën tënde, atëherë nuk e mbroj as jetën time. Kështu që është shumë e lehtë edhe me sqaru, edhe me diskutu, edhe me dhonë unë mendimin temën, po flasë për vetë vetën, që denimi para pomë, që farë dëlloj denimi, që ufte dhe denim me vdekje, dhe thotë që është hakmarje ligjore e shtetit, jo privat, dhe thotë është dishka parandaluse, se unë e marrë një shemë... Po vështë me konventa evropiane a lejot. Por largë jemi Evropës na. Unë e marrë një të aspikë edhe për rastin për shumë për Reçak, se që shtu kanë thonë për viktimat e Reçakut që s'mujna mi dhonë na denim me vdekje se nuk është kompatibile me konventën e Evropianë dhe Kosova ka intens me shku në Evropë. Dhe këj gjykim, tash për Reçak, për të foli, ka qenë dikun para 23 viteve na largë jemi Evropës. Unë atë herë zyrtarve të nëmikut, ju kam deklaru se unë kam qenë përfasus juridik i viktimave të Reçakut. Unë kam thonë, një ditë para se me hina në Evropë, se na e njëmi vetë vetën që farë jem tegër, po sa qeshë kërë gjemë dikën matë, themi kështu, matë butë, mësë me thonë matë dëbë se na. Një ditë para se me hi Kosova në bashkimin evropian, heshë në breket dënim e vdekje nëse nuk është kompatibil me bashkimin evropian, po në meneve që e dim që farë jem, ky dënim besoj i parapam vetëm legjërisht, kishë pëtu shumë jeta prej 12 qershorit 1999 deri ditën e sotme. E sa i përket për kodit penal për të mitur, besoj që do të flasim se është katastrofal. Desha të sqaroj edhe njerë, Lozani, mosha e sulmuesve ka pasur aludimet të ndryshme, ka pasur hamendësime në raport me moshën e sulmuesve. Deri më tash, çfarë dihet? Sa vjeçar kanë qenë sulmuesit?
E di sigur që asnjoni nuk janë 18 vjeç. Hm? E di sigur që asnjoni prej sulmuesve, me asa kam informacion, nuk është 18 vjeç. A masnjë nuk është 20 vjeç? Fezullau, sipas informatave, që mi kalon babgjyshi i njonit pe ty në atë natë që më kanë gonë kënak. E kom pyt gëherë se me të pyt ty. Sa vedi ka një i pytë, më ka thonë halo si ka bonë në mlet. A e për më thët muhe. Për tjetrin, më kanë thonë shokt për rrëdhë si i ka një stenjo. Këto që shu shkru nuk e di. Që shtu i kom informacioni si më kanë në njërzimi. Kjo, falë që i për thiri shtu me emën, zëti Fejzullau, kjo letë sërot. Media ka dalë një informatë që këta dy sëllëmusit kanë qenë 17, njëni 17 dhe njëni 16 vjeqarë. Dhe për këtë arsye, zëtit Lozani i thashune, dalimin mosh mes lullzim Fejzullaut edhe këtyre personave mund tjetë një vjetë, mund tjetë dy vjetë. Mirë po, duke pas parasysh që kodi për të mitur thot që dënimi maksimal për çfarë do vepre penale, tash nuk po folëm vetëm për rastin e lulzimit, mund të jetë 10 vjet. Burgim, na e dim që ky ligj është i vjetër, do thot ne kemi ligjin e Republikës Kosovës, i cili është faktikisht i përshkruar për ligjeve të mëhershme, por këto dënime kanë qenë edhe para 30 dhe para 40 vjetëve të parapame, mirë po fëmijët në atë moshë që besoj që janë persona të tjerë për të diskutuar, për të folur, ka qenë krejtësisht një zhvillim tjetër para 40 vjetëve, kur kanë qenë fëmijët moshave të mitura, e krejtësisht një ndryshim tjetër në kohën që po jetojmë. Dhe duke pas parasysh kohën që po jetojmë, është këgje zërë me menu që një 16 vjeqarë, një 17 vjeqarë, a është shumë maj fuqeshëm se dikush tjetër që e ka një mosh 18 apo 20 vjeqare. Që në besoj që dalimet mosh në mes të viktimës dhe të këtyre që dyshohet që janë të implikum në vrasje është teper i vogël, ndërsa kodi penal për të mitur i favorizon ata, e që në prizmin tim njerëzor edhe juridikson, nuk jam që nëzirë, ligje është e pa drejt. Mirë po, a mujmë na mi ndryshu ligjet, besoj që mujmë, por na nuk mujmë mi ndryshu ligjet që me pasë efekt retroaktiv që mu apliku prej datës e sulmi që ka qenë 14 janar të këti viti. Po, po. Prokuroria, si se ka deklaru, deklarotën pak së mbëlsej. Shko ku pse. Aty marrin pjesë dy persona si silin. Njoni shkelmagrushta, njoni stupës bejzboli. Këtu që i qivesh me stupës e kanë sulmuat. Do këtë fort mirë aty që sulmuat. Njoni si kure favorizohet që s'ka marrë pjesë. Aty do më thonë, ju po keni dyshim që njerin për dëshirojnë tashmangin edhe vetëm atë që s'jel me... Nisim përsin dyshimet i kam. Prova, falë që për të ndërhy. Prova kryesore është video incizimi. Edhe u krye puna. Edhe unë nuk kam arsye me dyshu në prokurorin, por besoj që prokuroria e ka këtë video incizim. E ka. Dhe prokuroria do të bazohet edhe në këtë video incizim, do të bazohet edhe do video incizime kakanar të sulmusit, sepse në prizmin tim, vetëm atë e armali që e tregoj, kjo është sulmi pregaditur si lloj hakmarrjes për 2-3 lafe që kanë mujt mindru gjatë kohës sa ka dashur mu qeth. Ndërsa pjesa tjetër se kërkuis do të mja fal kur janë pasojat katastrofale siç kanë qenë për nipin tën. Nëse një polic ka qenë aty në salonin e frizerit berber. Edhe i ka dëgju ato, po a i s'paku e dasht me reagu edhe pse duke që i situatas ka qenë acaruse, pa e ka obligim me shenu dishka, me shkru dishka, se ndështë atë 2-3 fjallë të ndrumen mes miturve, një ditë ma vonë mund s'jelin pasoja katastrofale që dhe ka ndodhur. Me fjallë berber në ka qenë. Po, po, e kja, s'jaro nga le mëski. Fanderet, fillimish më lejën të shprej. Kërkoj shumë djesë për vonesën në kyqe, pasi që diskutuam gjerë gjatë. Kërkoj palje, dhe gjasim sonë më shumë. Oshtë edhe fështirë për neve të flasëm pas kësi rëfimi që dëgjumë edhe prej Zotit Rahem, e shtrujëzër rastet të shprej ngushlime, të edhe gjithë familjës Fejzullau, për edhe gjithë Kosovës, sepse të gjithë e mi prekë. Unë me të vërtet nuk pata zemër asot, ta shikoj gjithë videon, as dje, edhe kategorikë këmë qenë mos mështë që përfaqë kjo video në media, e si do mos këtë tërmen ku i kjena të gjithë dhe fmitë prezent dhe kretë mirë, po edhe pse ishte ideja, Zotit Rahem, kjo ka prekë të gjithë qytetarët. Edhe dje dhe sot kemi dalë me reagime, edhe si shoshni civile, edhe si profesionist fushës që mos të shfaqet kjo video. Sa do që ne kemi në TikTok, sot shoqë që kanë fëmija shojnë skena shumë dreshme, mirë po jo të shfaqet në publik, sepse është shumë e rëndë. Ne kuptojmë mërzinë e juve, kuptojmë djenjen, edhe pse kjo video, sinqeresht, me thonë, ka ndimu jashtëzakonisht shumë,
që muri cilësue vepra e vraces, sepse sigurisht si pas deklaratave që ju në dhanë e pom që ka marrë kahje krejt jetër, kjo ka ndimur i cilësu vepra edhe me të regu se sa popull e dhënë shumë jem. Këthejme pak të delikujenca të miturve. Unë besoj që kjo është një prej emisioneve të rralla që po flitet, po unë i kësha qujtë edhe këmë qujtë edhe në disa emisione tjera dhe shumë debate, kancerisht është njës tonë është delikujenca të miturve. Nuk mund të amërri me men se shëshnia jonë me qëfarë raste të miturve së do është duke u përbalë. Jena një shëshni te masë agresive qysh në rinin e hershme. Më në vitit i kemë dikon rrëdhë 2000 raste të cilat lajmërohen në përstacionet policisë e janë edhe me mija raste që nuk paracitën dhe të keni informatën shumë të sakt prej meje që vetëm rastet kur nuk kanë kush mangën, qoftë drejtorat e shkollës, qoftë arsimtartë, qoftë rrethi paracitën e polici, sepse shumica rasteve tentojnë të mbyllën e rrethet ngushta me ndërmjetësime familare edhe në forma tjera. Ta shtot një ri, me pas qasjen thikë, me pas qasjen në patent në vozitje të automjetit pa patent shofer, në substanca narkotike, në shkopin bezbolli, në revolle, ne kemi patur rre arsimtari në midis klasës fëmijë, në zonës të mitur që kanë qenë ata, nuk o rast i pari vrasjes, kemi pas edhe rast e tjera të vrasjes të miturve që kanë ndodhë në Kosovë. Pro ka rastet shumëta dhe kjo shumë mbetet një neglijensë shumë e madhe institucioneve, po mas pari familjes. Sepse problemin kjo që kemë sot në familje, analizat që kemi bërë shumë studime edhe në këtë drejtim, analizat plasin që mas shumë të fëmijë e mitur, delikuent e mitur i përkasin dy shtresave, të pasura dhe të varfura. Shtresa mes më është me përjashtume. Kemë familje më të regullume, familje të cilët kujdeset. Ne sot jemi prend krejt, kemi fëmijë në shkollë dhe shkojmë në shkollë dhe shohëm. Prej 20 prendve, vinë 10, kursa ta 10 të fëmijëve problematik asë një nuk paraqitën në shkollë. Dhe sa do që ne si prend mundome që t'i zilën disa probleme, në mungon pjesa tjetër. Një bastise që kemi ba, dy bastise për meni dhe to ma më heret, kemi ba dhe në Prishtinë dhe vitin e kalium. Në një klasë për 40 nëzansave gjanë 15 armë të tëfta. Dhe në qëse ki 15 armë të tëfta me... Për 40 nëzansve gjindë në një klasë, 15 armë të tëfta. Edhe ta shëse i gjenë ato, sepse sot shitet arma në trek, shitet parashkollës, në lokali, shitet blet arma në Facebook, në rrjetet sociale, në Instagram, edhe gjenë arme gravume me emrin tanë, edhe me nofkën tane. Pra sot si cili mitur ka qasë në rrjetet sociale, e në parashit një thikë bukort, madhe sot dënë, e pagunë dhe gravane dhe emrin e vetë. Pra, disa marrë në vetëmbrojtje, sepse sot parashkollave kemi fmi të mitur që ju marrin harash fmive tjerë. Dhe ta shumë që këto analiza, e shumë që prej 2000 rasteve, 65% të miturve jenë të moshës 16-18, 25% jenë 14-16 dhe 10% jenë 9 përgjithsim penale në moshë 14 gjithësare. Ne do të punojmë me familje, ne do të punojmë me shkolla, ne do të punojmë me qendra për punë sociale, ne do të punojmë me shërbimin sprovus, sepse mandate ekskluziv më marrë me të mitur është të shërbimin sprovus i Kosovës, i cilë është një agencioni veçan në kuadrë të Ministrisë të Drejtësisë. Dhe për këtë rast është na pomë shumë informata, si sa desh më marrë me rasti, po po mërë me mështë edhe jemë në studio, sepse na do të më marrë edhe me dukurin, që është i fenomen negativ. Mirë po ne kemi këtë rast ku thotë, ka qeni denum një herë, i ka pas 8 vepra, 9 vepra, 10 vepra. Dhe për çka kemi shërbimin sprovus, për çka kemi institucionet, ata duhet të mirë me resocializem, ata duhet të përcilet. Së është puni denum me 3 vjetë, sa i njeri o jashtë? U puni denum se ka majtë denimin, nuk i ka majtë sepse ku ka qene, pëse se ka majtë denimin, pëse se ka majtë denimin. Së o jashtë, përson? Sepse raset e vrasjes, kur rrim dhe rrët e vrasjet, ne kryesisht kemë të bojmë ato raset recidiviste. 2 mitër mujnë më të akudru, mujnë më rra, mujnë më rra, shkurt, më e pas një raje, mirë po më pregadit, më armatos, sepse ne e pom një shkap, e pom, për ndoshta me po hapë nga bagajën, kishë më pa dhe diska tjetër, ndoshta ka pas edhe revolje, sepse ka pasin qëse nuk mundet mi dalë dherën fond me shkap. Po për tentativa e parë ishte me shkel. Pra, ideja edhe, pra, në video shijej, pra, qëllimi parë u kënë me mytë të e shkel. Ajo, pra, duke e godit trupin direkt me një makinë, ideja ishte e qartë. Në që të kemë vje, pra, vështë të vazhdoj. Nështë ta ka pas revolis, sa ka dorë një video që përqakullon, kushtina i me revolis,
veç para, po, para në gjemë. Vetëm edhe një fakt, mos të markohen. Mirë po, ne shohëm, kur vinë rastet e delikuentëve të mitur, edhe vozitje pa patent shofere, most madhe vendimet e gjykatës për të mitur janë qartem. Pse qartem? Hajde të dënohen 3 vjet, 5 vjet, mu privu pe i drejtës me marë patent shoferit. Ne jemi një popull që flasëm shumë, dhe me njëherë del fjalla që mos vozet, palje, sepse do të marrin patent shoferit. Dje patëm shumë shoke, kolege, profesionist prej anës Podujevës që thonë në për Podujevë vozitin palje të gjithë mija, vozitin në Prishtinë, vozitin në shumë. Pra, mungon kontrola policisë edhe kur takohet një fëmi, pa patent shoferit, konfiskohet patent shoferit, thirret një pret në përgjithësi. S'po du me lidhë me rast në Serbisë, ka ndodhë i kohë të vitin e kalium, për në apon që shke rast i Serbisë, prënd janë të denua, edhe denem të rastek janë të marë, sepse i kanë përfshi edhe prënd për mos kujdesje. Përgjithësia prëndore është punë e madhe. Duhet punojme ata prend, duhet i marrin dënimet prend, edhe atërë se cili prend. Pra ju tani që edhe prend duhet me pas një pjesë të ndërshkimit. Ligji kërkanate, nëse miturit kryjnë vej pra të saktu me penale, atërë mundet me arë situatë që edhe vetë prindi për mas kujdes, ndajtë miturit mu përgjegjë penalisht. Po unë prapë se ju sërqëllimje me ndërprej. Fëmijët vetë para se kurdisët për shkullë, që t'ja kontrolojt shantën, t'ja kontrolojt zjepat edhe të shese, që po mbërë. Qashtu është, që shpëthu ti, që ke policia jonë, a e ka konfisku qatë vetur që është sulmu i lullëzim Fejzullahu. Sepse zëti Hoxha e tha, na nuk e di mas pari nge peku në asoj veture, a shka ka pasë. Shtu që në prizmin tem, janë skena si të filmave, njëherë me neutralizu, e pastaj me hy, me shkop, dhe thëtë edhe mi shkaktu lëndime që janë vdekje pruse. Dhe thëtë unë besoj që këtu, dikush është një shumë i fuqeshëm, që unë më imbebo shka du, edhe thjeshtë nuk shkojnë burë. Ose, mapin prapë një dënim prej 3 vjetëve, si që ka qenë maherë, edhe se moja asni dhe. Si kur me porosit, ka qelu ka mera, atë me pasë, sepse me siguri që për këtë rasti që ndalë 100.000 tregime të ndryshme, dhe diçka tjetër të garantoj. Zotri Mujku, që ishë haru kjo punë, halo, pa u bomir e djelja. Pra, ideja është, publikimi kësaj videoje, nuk desha të publikoj, kam publiku kolegët, për nuk i vëfaj, sepse shpesher, mediat, për ngrisin zërin për ata njerës që nuk kanë zë. Sepse për tjetërsohet dhe e vërteta për tregohet në gjyra par dhe zi. Këtu jemi për me tregu një të vërtet që ka ndodhë. Pamjet i kemi pas edhe para prakisht, kemi dasht duke pasur parasysh të pakten mija 3 ditë kohë familjes me e marrë vetën për me i publiku. Qëllimi ka qenë mbrojtja e familjes. Edhe unë mendoj që kemë obligim që t'jemë zoni atyune që nuk kanë zo. Ka shosë përgjësit. Ti vranis nga volare. Se më falë që po veproj kështu që pe ndërprej faktikisht. Nuk është hera parë që mediat e kanë lujtë rolin pozitiv kur kanë publiku, sa dhe që dhimbje shkaktan, pasta e shtem diskutabilja është mirë mi publiku apo jo, nëse eventualisht dikosh që një jeti fuqeshëm, qoftë kushda, të thotë qoftë sistemin juridik, pethojme akshu me emna, qoftë policia, qoftë prokurori, qoftë gjyqtari, qoftë kushda, nëse tenton për qëfar dëlloj arsye, që me mbulu një rast ka qëtran, atëre mediat bojnë mirë që e publikojnë sepse nuk japin rast as kuj që me mbulu një krem ka qëtran. Nuk është hera parë, dhe të që me publikimin e videove të ngjarjeve të pakontestueshme që drejtësia faktikisht ka fillu me folë drejtë. Dibran. Herman, unë mundon akështu në kohët lirë më marrë me si hullumtime antropologike, kulturore, sociale, po me që i kemi edhe sociologun edhe ish drejtorin e qendrës për punë sociale. Po mërë nga vesh me këtë pjesën shoqënore, me pjesën aspektin juridiko-penal, për edhe aty këmë që ka me thonë, po nështat në përgjatë diskutimit me Tomën, po drejtona me amën, nështat se ki problem, e shoqërisim edhe atë punë. Qështja ashtu, unë për vete, e kësha ndru, dhe më thunë, temën edhe titullin, prej adoleshentëve që vrasin në shoqëria që vret. Sepse kjo shoqëri na vret, neve gjithë ditë, dhe në ato që na shpërfaqet, sepse nëse ju kujtohet para një vitje, një mui, në vrasin makabre të grusë shtatë zonë në qendrën klinike universitare të Kosovës, unë pa ta thonë, na jemi shoqëni dhunusish, edhe ka ndasht
në po këtë studio mi ndjerë sytë të thonë, qyshti po na paracet neve se na jemi alamet shoqnie. Në ndërku, që na jemi si Kosovar, si Shqiptar, në këto hapsira geografike dhe të tjerët, edhe në Balkan në përgjithësi, po na jemi shoqni dhunusish, shoqni primitive. S'kena kujt më jam shef ma këtë punë, sepse kjo shoqni në aspektin historik edhe social ka prodhu vlera, norma, doke, zakone, që ka qenë në regull për shambu për periudën mesjetare, edhe kanuni me ekzistu. Pa ato norma, ato doke, ato zakone kanë pas baz praktike, kanë parë një situatë, kanë vendosë me bo normë. Po ato jenë të vjetrume, të stërvjetrume, edhe duhet milion pas, edhe duhet mi harru. Po që ato norma shoqnore, na prodhojnë moralin shoqnor. E morali shoqnor, të na është të na ngulfat, çdo ditë. Sepse na po shokohemi, kur po na dalin rastet, po ato po na dalin çdo muj ka 2-3. Mu nuk është shok ajo. Ajo është pasqyr e shoqnisë tonë. Po shokohemi me vrasjen e grave, po shokohemi vrasjen e të miturë, po jo, nuk është më shok. Që kjo është shoqënia jonë. Pra, morali shoqënor i joni, si dëmës, për ato që e tha, zoti Mujka, Mujku më falë, tha që na munohemi me mbyllë sanët në rrethet të ngushta. Pra, prej 2000 rasteve që mund të paraqiten për delikuencën e të miturve, ka dhe mira, besoj unë, 10 mira të tira që nuk paraqiten. Sepse na e kem moralin ton shoqënor, pej familjes dhe në rrethe shoqënore me shti sanët në rtepi. E ato ku të shpërthejnë, bohemi kishës po shokohemi. Pra, na nuk merremi me vetën asnjëherë me dal edhe me shëshëzu edhe me qitë në sipërfaqe çka do që ndodhë. Pra ato unë sot këm bo një dhe postim që më thonë mediat nuk kanë faj. Mediat po na bin lajmin, na nuk duhet me moralizu lajmin. As nuk duhet me moralizu çfarë qëllimi kanë mediat. Shumë mirë që e qesin, na tash duhet më marrë me fenomenin. Po krahas kësaj, unë jëmë kundër zbulimit të identitetit të personave, se për mu, ata dy persona kanë vend në këtë shoqëni. Ata, si që tha sociologu, janë bromzu në këtë shoqëni. Ata nuk kanë le kriminela, as nuk kanë le vrasës. Familia nuk i ka eduku, shkolla nuk i ka eduku, nuk i ka shkollu, institucionet tjera nuk e kanë kryer rolin e vetë, pra ndaj na kanë orë në këtë situatë. Neve... Ata do dojtë të ishin të mbyllur. Po, sepse kanë qenë të dënuar në tradhje. Po, edhe ajo është mos, ajo është mos preventive në një shoqëni. Pra ata unë e kam mos pajtimin me zotin Tom Gashi, për dënimin me vdekje dhe dënimet e tjera. Këto janë masa represive edhe duhet me qenë preventive në një shoqëni. Masat afatgjate, proaktive duhet me qenë edukimi, emancipimi, shkollimi. Ju e keni kodin penal, për shambull, ose ekuivalentit e kodit penal në një libër të një autori francez, disiplinë dhe ndëshkim. Në vitin 1700, në shekullin 18, 1750 e diçka, paraqitet një skenë, ku përveç dënimit me vdekje, në shekullin e 18, i kanë gjymtu njerës të ingre me kuaj, të jashkull durt dhe kom. Pa jo nuk ka prodhu efekte, sepse u shëndru në cirk. Pra, dënimet, dënimet dhe burgu duhet me shërbysi mos preventive. Ata persona kanë vend në shoqëni. Po neve, na gjithë na dolin do rrëfeja pe skjelti, a ke po? Edhe pe, pra ato tash, duhet me gjurmu na gjithë vatë, gjithë skut, edhe të mënyrës të qysh flasim. Në të gjithë mënyrën dhe mendësinë tonë të operumit, a ekipet, shpreha ma e përdojshme të na, falë, shkur të nërmanë, se një orë nuk fola, shpreha ma e përdojshme është, që shkem të najtë, na hinën, po dhe, neve gjithë sanët në ndodhin shumë rasisht, na imi pasiv, por, zëti sociolog e tha, dhe unë prapë të du me shtu diqka, që familja është kryesore dhe duhet me gjurmu edhe para arësit familjarë të këni, prindri tonë, paraorësit e prindërve tonë jenë rritë në masa represive të një pushteti dhunus. Jenë rritë pa arsimim, pa shkullim. Pra ndaj, familja nuk mjafton se se në bindjen tamë, 90% e familjeve si pas asaj që e përshkut ju, jenë ju funksionale. Në 90% familjeve në Kosovë ka dhunë, ka gjithë shka. Pra ndaj, këputja ku do të më bo, ku hinë tash në shoqenin tonë një qasje ma politike, hinë institucionet, hinë shkolla,
se pisa po na thot 83% e kon potencialin me don analfabeta. Na me po mohojm këto peshtim në tepi. Po them hajt se mirë shkolla. Hajt se nuk ka nevojë për me u trajtu në qendra sociale se nuk është budall, po institucioni e ka çat rol në shoqëni. Prandaj cum thonë edhe ma herët, nëse na nuk miremi me vetën, edhe për duket dhe për zakonet, për shambull, unë këm respekt dhe bashkëndjej me familjen, po zoti Fejzullahu e përmendi, kafja u konë qelë, ata nuk kanë respekt të kuta dhjunë. Tash, edhe kjo, është mrena një doku dhe zakonit të kësaj shoqënie. Aspekti penal dhe juridik do të më marrë me personat që i kanë bu ato, me përgjithsin që i takën personave. Tash, nëse merimi na, prap, me unë shumë Debrani, të falemderoj, që boni thirrje për drejtësi, boni thirrje në institucione, sepse që ajo është masa që na qënë drejt emancipimit, jo ma ato doke dhe zakone që 2 milionar. Shumë e falemderoj që boni thirrje për drejtësi, po prandaj do të mjalon drejtësis, se nëse thëjmë, ata nuk jenë mshelë, nu kanë pas respekt, duhet më mshel kjo prap bën thirrje në një. Nuk tregon për mungesë në një pjesë, në një kushte shumë shkëndijë. Jo, rrin rrin. Që kjo foto që u po virale, që po dhe për të garantoj me jetë, me shpirt. Pej sondit ta në shkruj me shku në burg, nëse është e sigurt pej familjarve nuk është e dolne. Cile? Që kjo që po shku në virale, që po dhe këtë djali jam. Po, nuk është pej familje. Nuk është pej familje. Kush e ka shpo që ata e din? E para, e dyta, e po ta një kërkes të avokati mundësisht të mgashi. Tu kisha lutë, logaritë më qysh duesh. Me ma morë rastin e djallit në dorë, që ekzistë të mundësia, e me ma përfarsu Londën e thi. A bën? Sigurisht që një kërkesë t'il për me qenë përfarsus juridik, po menon, po, i juj, po. A, është fështirë me refuzu, po në këtë rast, besoj që mundet me qenë pranushme, për interesin e drejtësi se na e kemë këtë punë, po. Por besoj që kur keni ju një avokat, këndë që ju e zgjedhni, po. Atëre gjithshka mundet mu sqaru. Në të armen se dokumentacioni nuk mundet me qenë i fshirë, kështu që i poj pranoj me qenë profesor. Faleminderit, respekt jam, të respektoj, qysh dush, merëm parasysh. Unë të kalzova, këta kanë një rrit jetima. E një jetimi me një mua është se vapë. Si dhe qëftë, ta duhe si vlaut me ma përfasu, me ma zbordhë Londën, që shka tek, apet për thëmë prapë, se prapë vetëm drejtësi kërkoj. Gjak me porë me shqitë s'kom. Vlau nuk e shes me milon kretë pasunin që i ka. Moshlin se kom. Mu për më vjerën, i e mordë falimderit për ftesën. Kur të më thërë në ditë e natën, e kini vetëm të vërtetën me gjithë se edhe faktet kalzojnë, të rritë nëra respekt. Falimderit. Që i ka spota. Saj përket debatit Dibranit që tha, nëse lejan shumë shkurt. A sigurisht që se cili e she në prizmen e vetë, edhe intelektuale, edhe hulumtimet që i bënë. Po unë për thamë ashtu kështu popullor që. Prizmen teme, përvojnë që e kam unë si avokat, e di që veç tutën na shpesher e respektojmë. Edhe sigurisht që s'lejo të me full me emra dhe me mbi emra, edhe unë këtë postim që e kam bo, nuk e kam bo për këtë rast. Unë kam bo për rast në përgjithsi, se unë s'kam drejt me aludu që dikon dikuj qëfar denimi mi dhonë dhe edhe me pasa drejt, ligjet i ndronë kuvendi i Republikës Kosovës dhe kërkush tjetër. Po, kur kemi parasysh, po sa që ishtë të miturit, po sigurisht që edhe madhort, kur e din x-i apo y-loni, për një veprim të njëj që e ka në mene me bo, po sa që ishtë kur gjonat bohen, ka që të randa me paramendim. Edhe kur e din qëfar denimi mundet me marë, që nështë ta nuk del kur mo prej burgut, atën dy her me nota me boja. Po kur e din që okej, na e tham edhe ma heret, dhe thëtë që shkon në burg se burgjet tona, po sa që ishtë po të tham, e kam thonë edhe diku tjetër, burgu i siguris lartë, për kriminel dëvërtet është hotel me 5 yje. Ka një 3 herë e hanë buk, te për të mirë, qatë buk që i hanë edhe oficerët e burgut, e që besoj që mësë me të pru 50% qytetarëve të Republikës Kosovës nuk e kanë atë kualitet. Sigurisht që burgu është kufizim i lirisës, pëthëm që i burgu është i mirë, edhe pëthëm kushtimisht për marë që mundet me qenë si hotel për veprime që bohën të qëllimshme, jo për trasishme. Ndërsa, a parandalon... A korën cilën e qesim të parën? A qesim të parën na... A parandalon... A parandalon... A parandalon... E kam familjarin. Me ate mundësin e denimit dhe të lartë, unë besoj që na nuk je unë, nuk jam të zbulu kur gjëheqë.
ape marrëm na Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të si idol, janë mbi 300 milion atje. Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk ta falin nëse e kryntin i vej për qashtron me paramendem. Kanë dështu për të më data, po, nuk munësh në shumë shtetet e Amerikës, nuk munësh me dalë për masurës të nuk ta falin ata nëse e kitin një dhe para se me qenjë. A kanë qenë në vërim, a ka pas kërkes për pjesëmarrjen në vërim nga dorasit? Respektojmë rregullat në Zvicër e në Gjermani, se i tutmi dënimit. Tom, jam veç tu ke pyet, zotën Rajm. Nga një në familje, bashkështi që ka silë me shtups, ka pos kërkes. Për me marrë pjesë në vërim? Me marrë pjesë në vërim, më ka orë sa qërën që s'ko mujtë me thonë po. Në ashta ku më bo keqë, kështu ku më veprue. Jem të loshet mi, jem nga rkes psizike. Mos të më gucë, nuk muj me të pa, shkur të dhe shqip. Ma kem ytë edhe po më vjen vërim diqysh, së më hiken kryes, ma kap ke lezika. Nuk muj me të lejue. Falënderit që kesh prej me orë, po nuk muj. Një e dyta, së më hisit pe i kreje. Ndodhin raset, edhe në komunikacion, vritet me revole. Ti shi jemi konkret, konkret jemi komunikacion. E ka shkel, e ka vrat, qaty për qaty, paja fol, pasha që tu që e këmë për pora se kësha lonë. Ndodhë, është i vlot, është i jetim, me ma buna dit, pa kur gjë heq, me konë që s'kam pas kur gjë për pora, e qaty për qaty, që farë para mendimesh, kjo është vrasje dy herë, edhe me tërtur, tu i dollë shpirti ka dal-dal, shumëran bre, shumëran, amon shumëran, po se në filman Hollywood që e një kështu, s'ka kur kun, i bjen e shkel e mytë, ndodha jo kryen komunikacion është, e gjithë s'ka bova ki, falë të kovë ditën e mytë s'kem kurqju, ta mytë i ka dalë, punojë nëse e komidore kafën, mirë ble punës, po të thëmë shile, nuk të bëjë hesop, unë e bimar shambull se s'm ka thonë, shambull bimar, pa shakorë, unë i përnarenojnë edhe ma shumë, shumë rënë e kemë, shumë, shumë, i lutë në zëtit, i shodha përfundëm me që idealin temë që kjo e fundit mos ndodhë. I lutë nga institucioneve, drejtsis, gjyqit, nuk ka pas reagim nga krerë të shtetit raport me rastin që ka ndu. E që kjo, pas drejtsi duhe. Nuk ka pas, asë një reagim nuk ka pas. Absolut, dhe i shtë shonë e zove ti, që të njëva ty, kur s'ka pasen, kur. As krerë të shtetit? Absolut s'ka pas. Albulena Agjeu ka reagu, foto 2? Të une s'ka ardhe, që a kanë bon me dhja të tësa. Foto 2, Albulena Agjeu. Edhe Albulena ka reagu pasi që ka pa këtë fësin, faktikisht që është publiku, se s'ka mujtë me ditë maherë që ka ndohë. Kjo e vërë. Dje ka reagu. Vrasja të rriut, Lulzim Fejzullahu nga dy bashkëmarshëtarë të ti, është një gjarje që ka tronditur të gjithë qytetarët e Kosovës. Është merrues fakti kur dëgjon për humbjen e jetës e një të rriut, aqë më shumë kur jetë ati merët dhunshëm në mënyrë totalisht pa më sheshme. Kjo ngjarje tronditse prek në ndërgjegjet tona qytetare dhe të rreq alarm institucional për edukim të mirëfill të fëmijëve. Sikur ky lajm të mos mjaftonte, disa media publikuan edhe pamjet brutale të këtij akti, pamjet të cilat nuk mund të jenë të dobishme për askë vetëse për prokurorinë. Nga njëra anë, mungese theksueshme e emisione edukative, emancipuese dhe në anën tjetër, me nëzitim shpërndarje të pamjive të dhunës e vrasjeve. Kjo nuk është në regull dhe si e tilë nuk mund të pranohet. Për vrasjën e Lulzimit, drejtësia duhet të veproj dhe dorasët duhet të marrin dënimet meritore. Indjeri Lulzimi u prehet në paqe, ngushëllime familjarve dhe shoqërisë të tij. Minderit për isoj, veç një pytje, ja kësha bo për me sekronit juaj, zoni Salbulena Azijut, po të ishte djali jutë. Ishallah zbova ki kurkun. Në këtë rast, qysh kështë e veprua? Edhe një gjyqtari, edhe një prokurori, gjithë ju bëj pytje. Që të dorën zemër, falë për i shpirti, jutë ju ku në kandullë qështu, që ta ki marrë menja me veprua? E me një jetim, me mshevë prova, po vje fjalla, se se më ka thonë kush. Ashtë kalaj me lujtë. Po njëjtë dhe Albulena po kërkon drejtësi si s'kërkute dhe ja, ajo për shprit në letin për gjarin. Po dënimin meritor, e shola përfundojnë me djallë temë, me një fjallë. Po, jeton shambull, veç edhe një sekundë se s'po kam qare për tonë. E dini një rast dhunimit 11 vjeqarës, që ka qenë dhunim dhe të themi kështu në rabë. Po që se njeri prej dhunuzve,
e kishë ditë që X-i është denu për dhunim të miturës me një burg, them, me një denim i cili kishte me qenë i lartë, mësë me thonë relativisht i lartë, ishë menu dy here, a me marë dhe thëtë permanensën për një periud kohore e këtë përfajsu vetë qatë viktimin një vëdhëtvjeqare. Ishë menu dy here, e jo me shku me marë me pikapa, e që e herë të njani, tu menu që okej, na thjesht nuk denomi, ose nëse denomi, shumë shpejt dalim prej burgjeve. Kështu që, aludimi jem për ata që më veti Ermali, është shaj e mlefi se drejtësia jonë me kësët denime qesharake edhe për armbajtje, se 90% të vrasive ndodhin me armë të zjarta, pa marë për asyush jonë jam avokat, unë du të me folë drejtë që shë regjistrën trun jem, jo vetëm basë profesionit. Nëse dikush, për shamë në Shqipëri, kemi shumë raste që gabojnë qytetarë tonë edhe me armë e kalojnë kufinin. Asnjëni nuk dënohet ma pak se 2 vjetë dërin 3 vjetë burg, vetëm që i gjinë dhe trevolja. Në Kosovë, pak, ma, do të për çfarë dëlloj armatimi, rallë kush ka shku në burg, po dënimet janë qesharake. Ose dënojnë me kusht, ose dënojnë një 300 euro, 600 euro, dhe të nesër të blenë edhe qëtë në shukë prapë. Edhe na faktikisht, nëse shë ligjin, teorikisht është ligj evropian, super mirë, po kure shë se si aplikohet, njërë krejtësisht selektive. Jeton, po. Për pjesën që foli Dibrani më parë, dëshët reagonit, por... Unë e pajtoj me Dibranin për arsye se edhe në nivelin global dhuna ka prodhu vetëm dhunë. Kemi parë edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe në Meksikë, edhe në Kolumbi, ka dënime të tilla, ka dënime drakonike, ka dënime me vrasje. Megjithatë, 10 vjet bazum në kodin penal për shkak të miturve, 10 vjet. Jo, ato jemi dakord gjithë që është kushtimisht me anë bombë atomike mbi 10 vjet të dënojnë me ligjin aplikueshëm. Mirë po, siç ka thonë një sociolog i madh gjerman Max Weber, në rastet e tilla, ne duhet të mendoj me kokë të ftoft, jo me muskuj edhe me emocione. Çka duhet me bënë si institucionet para, ato ne gjithmonë thamë, se cili nga ne duhet të ndryshoj vetë vetën, se pari, familjen, shoqërinë ku jeton, pastaj rrethin. Duhet urgjent që të ndrohet pra ky ligj sa i përket gjërave të tilla. Për arsye se, është për mu jashtëzakonisht shqetësuese, që një adoleshent, me nëm vepra penale, me dalje dhe me bo video, duke shtirë me revolje në aerë. Qoftë dhe me shumë shqetsu, Serbal. Që përdojnë me gaz. As... Duke fillu të revolje, ajo ka të një lojtë shprejhis që ajdo me kriju, qartë të qoftë, duke të kemi edhe video në armarë. Në Dibran, problemin e ka me prënti, nuk e ka me personin. Në qoftë se shëf minë tënë, në një video të tilë dhe nuk reagon... Pra, vetëm për cilën po flasim. Po. I lutëm regjia. Kjo është video e Index Online. Kjo nuk është me gas. Po, qëfar me gas? Që kjo është me gas? Këllë është me gas. Sa ja bënë kryen ty ma shumë revolja me gas, edhe shikoni edhe mënyrën se si taman e stilë të gangsterit. Pse personi i cili mendon që i ka të mirat materiale, është mbi ligjin, është mbi të tjerët, pse prind i kryojnë fmitë snoba në mënyrë të tilë me mendu që janë një klasë më lartë se të tjerët. Qka preti për fmis me cigare në goj, duke shtirë me revolje si kur të ishte në Texas. Hollywood. Edhe në mënyrë e tila, tu ka mund da i plume dhe të shkën, nga mënyrë se si ka shtirë, ndoshta ka posë në ndërtesa, i plume ka mund me rallë dhe dikun, ta plagosa dhe dikun tjetër. Plume gjithmon bjen dikun. Normal. Do me thonë, me revolje shtinë, vozit paleje, e merë veturën, delë bënë qka dush. Qka është problemi këto? Pse institucionet duhet më mbyllë sytë karshi njerëzve cilë ndoshta jenë, po themi, kushtimisht ma të fort? Pse duhet me pas drejtësi selektive për një personi cili është jetim? Qaty? Në qofë se ne thjesht nuk e kemi po këtë video mbrom, sinqerisht ndoshta edhe vje keq për i personi që është i praneshëm, po ndoshta viktima kësh mund me qenë edhe agresor në fund. Me thonë, okej, okay, ja i ka pas faj, po mi ndryshu faktet. Unë e pajtohë, në ndoshta është dosh me bo pak blur incizimin e diso gjëra ato, mirë po incizimin në kanë dihmuar, jarë zakonin shumë. A ka qenë para një muje dhe një muje gjysë, jo ma tepër,
dyshimi për porosin për vrasjen e gruas të atij personit, edhe që i vije faktikisht ka porosit me lek për 30.000 euro, mi-a vrat dikush gruën, nanën e fëmijëve të vet. Nëse çaj person e kish ditë të thotë çfarë dënimi, çfarë dënimi mundet me marr, besa që nuk e kish porosit vrasjen e gruas vet. Për të dyshimi. Po prapë se prapë. Në teori prizma jame, që ose gabume, në teori me shkru libra. O shumë lehtë me thonë që i dhuna nuk nalet me dhunë. Unë po ta garantoj që s'i çfarë i sa gjysteka. Veç prej tutës na i respektojmë. Edhe nuk është ajo shpreha mos me thonë që tuta erun malin. Edhe i runë edhe dësan e tjera. Personat tonë... Po historikisht nuk ka... Po historikisht jo, po largë historisë jirë na. Po unë e ndërgova nëse mune të regjia. Largë historisë jirë na. Mune shme po tomë se e përmanë Amerikës si... Ti ki po dhe në kundandin e Kosovës. Dove që dikush me tute ta si preke, do tjerë si mona. Në Amerikë, përqindja, e recidivizve rritët, përshkak që burgu si qendër korektuse ka dështu si hank e këti sistemi. Njës të revolleve, po më thojnë, revollja është prodhimit TT dhe TT me gaz nuk ka. Nuk është me gaz. Po, të lutëm, Lozani. U mendojnë se edhe Zoti Gosha e Zotri Hoxha janë dy polit ekstreme. Dënimi me vdekje është ekstremiteti... Po, të kuptoj. Si për rastet trauma, se nëse unë e di, që nëse, në vërtet nëse ti e din, që më vranë mu, edhe që mund është me marrë dënimi me vdekje një në cinë herë, me në është përveç që zgusën dhe se unë nuk jam bashkëlikshë. Kërkimi i dënimit me vdekje është masa më ekstreme për shkak të zhgënimit për gjenjen ku jemi. Ndërsa ajo që thotë Dybroni, ajo është normali për një shështëri normali, për në nuk jemi shështëri normali. Jo, unë me Dybroni pajtonë 100% me qitë situatat. Mësprej shështëri... 100% pajtonë. Në mes Kosovës, personi me 130 vepra penale, ose 132, jetë i lirë me durë në gjepa midis Kosovës. Nuk je sigur. Ki personin për izaj rasin që e vrajti një gruën, do të të cili kishte pas qashë. Shkort. 134 vepra penale, edhe asë një heri denun, po ajë veç një here, me pas nejt një 6 mujnë, një vjetë, 2 apo 3 në burgë. Kur si kish ardhë rasti, si kish ku menja, me vratë dikën se kur kalen në përburgje, e shetë që burgu nuk është i lejë, dhe thëtë në shumë situata, edhe është parandalus për krytet veprave tjera penale. Jove që është e parapame me legjë. Po ju marrë kjojnë malë, bre, nësë dhe kalej keqë. Në raport me sociologun, për print, në për shtetet vogja nuk e di, në për 7 qendrat Kosovës, flesni me polis 3, në gjdo qëndër të madhe i ki që ta monstrumat e vogël gangstera, dhe më thonë, që vozisin paleje, edhe polici nuk godzon me dënu këta persona, vesh për një arsye, përshkak se friksohet që prind pasani këtë këti personi, kanë dikim të dikush, potencialisht këtë person mundet me u transferu, me u tu në qytet, me bo hargjime ti, vesh që shenjë hakmarre se përja dënën djallin, paleje. Pra, ka polit, po tu Lozani që ka polit, të cilët frikson mi dënu që ta 17 vjeqartë, përshka këtë ndikimit që mundën prind të ty me pas në strukturat fjartat policis, për me dërgu mandej, për i notë e transferojnë që dërgonë. Me transferi e ka huqë profesionin, edhe cili du të mja deshë uniformen qaty për qaty, se e ka detyr, edhe nëse frigor, a ma i mbjull sytë, a ma i mbjull sytë. Si ku mon zjarfik, si e me po frigor në me po zjarin, a ma i mzjarfik. Në për qytetet e Kosovës shë vetura që në gjojnë në bunker, jënë këtë gjomat e zi, me lesh nuk lejot mi pas këtë gjomat e zi, polisi nuk u zëmja hi ka të zëtë njësë gjomin e zi, se prap mundet me gjithë qaja, me i marrë 2 euro, me hypë në bësë edhe me shku me utu në qytetin tjetër, përshkak se diku që ka shumë sitin atje, edhe transferovot. Dhe më thonë, prindi kontribon me rritë një fëmi 17 vjeqë, e cilë edhe që policia nuk e nëllë patën shofer, e mbyllë komplet, e bënë si bunker kjerin me gjoma atë zi, edhe nuk e din kush është aty, që ka po bërna, që ka po që nuk e din, edhe dhe më thonë, ajë person jeti pa prekshëm, edhe përfundojmë me raste tragike, si kur kë, po dhe raste tjera. Individuale, për nuk besaj që është dukrimi. Ka shumë raste kështu, ka shumë raste. Ok, atër është po edhe ma katastrofë se që përmenojmë. U hape të sa të temë, ma ishtë ndërgjithë, kur është parashtesa fëmi, dënimi me vdekje nuk u zënë përmendet fare dhe jemë kategori kundër. Kur flasëm të vetura, shumë shtete, edhe Zvistra shumë shtete, sot veturën për konsiderojnë edhe armë. Sepse që fëse të i kalën dy fish në shpesis që po përdorët që armë, edhe në këtë rast të përdorët që armë. Pra dhe vetura përdorët që armë për me my dykan, për me qëllimesht. Edhe këtë do të trajtohet edhe vetura në rastet caktume si armë, sepse po ndodhë. Një mitër,
Besoni në institucion. Kemi pas deri mbi 100 vepra i ka pas një imitor. Tash llogaritni imitor konsiderohet pe 14 e 18 vjet, edhe çdo 2 ditë 3 ditë ka bë ka një vepër, e ka të kalon numrin 100, edhe nuk ka mrimu risocializu. Çka do të më bëna? Na do të më mendu mas pari prej edukimit të hershëm fëmijëve. Kryesorja, po mendoj për shoqërinë tonë është mësimi gjithditor. Ne do të organizojmë mësimin gjithditor, edhe si cili prind do të di që ka qenë fëmi në shkollë më gjas, edhe do ta merr pas dite. Sot mësimi është gjys dite. Dy prind punë, e kryen 4 orë, 5 orë shkollë, edhe këtë pjesën tjetër të ditës fëmiu e ka në dispozicion, më marr me grupe, i kanë telefonat në shkollë, organizojnë grupe ndryshme, shkojnë prej shkollës në shkollë, rrahen mes vete, me shkopin, me thika, me gjithçka boksa tekret, edhe ndodhin gjitha këto incidente. Shumë herë drejtorat e shkollave për shkak se kanë më marr vlerësim negativ, nuk i raportojnë rastet, se thonë qëre drejtari dëp se s'kam rrim me parandalu këto, na duhet me punuar me drejtora shkollës, edhe mi shpërblyj kur i paraqesin komitet pe i punës, çfarë me punu me ta? Këto parandalime, pse po? Me punu me drejtorat shkollë që lejojnë mu rran xhansat nërmjet veti. Keq mës me punu. Po, nëse ata vetëm gjithë procedurën ligjore me çit pe i punës, do drejtora vjen. Vetëm përfundojmë, sepse ne e dim që dënimi maksimal për një fëmijë është 10 vite, që se mon asnjë. Edhe 10 vjet sa lirë me kushte janë 100 sa të tjera. Mirë po, 1 mitër sot, kur shkon në Burg Lipjani, sepse është vetëm ja qendër korrektuese Burgu i Lipjanit. Ai mund me shkuatje me një zanat. Mirë po, prej burgu del me disa zanate, sepse aty ka me has në persona të tjerë që dikush din që shmethy bankën, dikush që shmethy veturën, dikush që shmethy shkunde për shpia. Pra ata për neve janë... Ata për qëri grupon, zotin ajo, mua. Ajo shpit për neve, na do të me punu... Por e qëfar gardian ka, me pas do gardian si janë gardian, nuk merë shumë shkolla, po merë veç atë zanatin për cilin shkollot. Po jo, se na peshom që edhe të mitore, të vesh të ditore, po ikim prej burgut, do me thonë kanë qa shkallësi dhe qa qafësi dhe qa shgudzim, që ikim edhe prej burgut të mitorve. Do më kemi edhe kësi raste. Pra daj, ka raste kur ikin nga burgu i të miturve? Po, ki raste media ki shumë shpesh, ki që ikin edhe ata të mitur prej burgut. Dhe një Debran? Po. Erman, që të ndërlidhja që metëm nështëta pej fillimit dhe që dhe shte me bu. Edhe njëherë, shadosh me bu thire që mos me im shef këto fenomene, e me i shëshëzu, me i qitë në sipërfaqe dhe me i trajtu. Pra, kjo video, mirë që doli kjo me armën tash, se edhe zoti Fejzullahu unë boni për shtypje që tha, dhënë ajo qka e pam në vidin para prake, për rahjen që së mujtë asë me këshyrë dhe në fund, asë këmujtë asë herën e parë me këshyrë, mund është me pa veç në filmat Hollywoodit. Do dhënë që tu e tërhekum në atë vegzën, edhe për ato që e tha sociologu, në familje, pra, e zotron një armë, gjun me armë, she filma, qka e i ekspozohet, qka e i ekspozohen fëmi tonë sot, nuk kon kur far pengesë, as kur far cenzure, sepse kon një mjetë që thirët telefon, prej ku ta dion bej 3-4 vjetë në dorë, edhe prindi nuk e monitoron qka shef mija. Pra, shek si filmat Hollywoodit, edhe menon që me shufër metalike, a me stups me imshuti 10 herë, ashtë në regullë sepse ka po në film ato. Qfar muzike i ekspozohet njëri Kosovar, qfar muzike i ekspozohet? Rapit, të vrat, më vrat, anej, gjak dhe dhe këta dihun. Pra, po kjo, e thashun, kur dështën një halë, kësush është familja, që në shoqnin tonë, gjasat, predispozitat jenë, shumë të ajme dështu, duhet me pas halë ka tira, që ke shkolla, që ka dështu. O Ministria Drejtësisë i boni pajtore mediat. Qfar bëmi Ministra i Drejtësisë dhe të gjitha institucionet dhëtë me bo punën e vetë. Për shambull, bol edhe unë i ekspozona këtune, dhe më thonë, fenomeneve dhe të ndëj me pop se ka po vinë, qështë dhëtë mu trajtu, për herë të parë, sot mora veshë egziston shërbimi sprëvus. Është në kuadrët Ministrisë i Drejtësisë. Se këta Ministria i Drejtësisë nuk kanë bu kampanja, edhe me kaldzu, edhe me hek stigmën prej populatës që është, dhe më thënë, edhe për qendra për punë sociale, edhe për shërbime sprëvuse, edhe na si shoqëni me hek stigmën, me thënë që këto qendra, këto institucione, shërbejnë, sepse dhe burgu thirët qendrë korektuse, apo me të korektu, me të këthy në shoqëni. Pra ato e thash, edhe për këta djemë të ri, ishdasht,
dhe duhet me pas jetë me ju rikthy normalitetit, me që familia ka dështu, shkolla po ashtu, duhet një anic me funksionalizu në këto institucione, qendrat korektuse dhe gjitha tjera. Dhe mos me ju ekspozu aty në armëve, mos me ju ekspozu filmave caktun, kongve caktun e tjera tjera. Pra ndaj, na qithë kohën po diskutojmë halkat dhe burimet e një tragedie potenciale dhe që do në ndodhë shumë shpejt kam në ndodhë dhe tjetra, se kjo nuk regulohet në një periudet shkurt, por s'po merrim me to. As institucionet s'po merrim me to, sepse institucionet e kanë përgjegjësi që thashën me buqat fazën tranzitore, ki ka luti primitivizmin dhe mesjetën, me doke dhe zakone, tash i ki institucionet që ta regulojnë jetën shëshnore. Por, e qova në regji në shtamunën, veç që ta për fund, ermal 10 sekunda, në shtamunën me qitë në ekran, sepse unë nuk pajton asë si qasje pe fillimit e tash. Statistika e rritjes të burgosënëve në shtetet e bashkumet Amerikës. 52-ën në 200.000 në populatë kjo është, në 2014, nëse nuk ga bëj, mbi 1.400.000, gati 1.600.000 të burgosën në Amerikë. A dim se ndodhë kjo, që e thamë këtu, në qendër korektuse, dështën prapë institucioni, sepse aty të implantohet, të mbjellet idea që ti e kriminel. Dhe kur del, ki me kry prapë krime, aty ta kën njërës të rangjeve të nalta. Dhe kur dalin ata, ata bërën e cidivista, sepse që dështën qendra korektuse, apo jo? Po jo, është edhe frika, frika, dhe represioni nuk të manë. Teoria e etiketimit, teoria e etiketimit, veç një analogji, ka provu, ata ka provu Serbia dhe Jugoslavia me na majt neve me frikë dhe represion. Jugoslavia, Amerika, s'ka në lidhje njëna me tjetër. Ajo shpërthen në revolt. Qita sërën edhe shenë në kodin penal. Duhet me konë qasja jonë. Në shtetet e bashkurat Amerikës. Edukimi, emancipimi, dhe të qenë. Nëse herën e tretë është e kodifikume, nëse herën e tretë, kryen veprat saktume, do thotë që janë të parapame, qoftë edhe vjedhje tron, e lema vrasi tron, e kit garantume, që denosh me burgim të përjetshëm, edhe s'del ma kur pej burgut. Në shtetet e bashkuara të Amerikës, veprat e tre, tenas, sociologu, na nuk duhet me synu burgun, si qëllim për me majtë mëra në dhe njerë. Na duhet me synu që ata me jetë. Po e në të mision i tranun njerës, në thonë njerë 150 vepra nuk po denu. Në Amerikë, veprën e tre, kur ma s'del pej burgut. E keni deklaruat të deputetit Bajçinovci, i cili kërkon me këty dënimin me vdekje. Po, jeton, jo jetoni, jetoni më pas e lëshoj vetën. Do me thonë saj për këtë teorisë e etiketimit, ajo që një jetë në shkencë. Momentin që një person e bën një delikuencë vogël, qoftë edhe një çokoladë që e ka marrë në ndonjë nga marketet, dhe vazhdimisht etiketohen. Nëse etiketohet nga shoqëria. Çokoladaj më kurz del pej burgut, s'është jo, po ti e hajn, ti e hajn shoqëria, nuk ta jep mundsinë mu rishoqërizu për herë të dytë. Atëherë ti ki mu bë hajn, ki mu bë vrasës. Ky është problemi. Shoqëria refuzon mi ia dhon shansin e dytë vetëm në raste kur ka pedofili. Ato është shumë më e kujdesshme. Në raste tjera secili meriton një rast të dytë të rishoqërizohet dhe të nuk e meriton kërkush në rastin 135. Jo. Se s'po ku 13 do të votoja dënimin me vdekje. Do të bëja si në shumë shtetit të shëbaz. Për rastet të veçanta që ndodhen që kemi krime monstruoze, po flasë. Pra, nëse me pyetni personalisht, unë personalisht do të votoja duke e pa që shumë krime monstruoze që ka ndodhe dhe kemi pa edhe dënimet e cilat mund... Kjera këtu pak një ndërgjyre, sepse da po flasëm her për të rritër, her për të mitër. Besot isha fokusobi vështë të mitërit. Tash po më interesan vështë... Sepse për të mitërit është para po masat e diversitetit, edhe masat edukative, si masat që duhet me eduku, sepse edhe që se ka vojtë burg, edhe delë për moshë 25 vjeqare, maksimum për i burgut një mitër, i ka edhe 50 jetë. A i do të buri socializu. Po flasë për recidivista, nuk për thëmën e për persona që i ndodhë dishka rastishme. Po për recidivista për vërë shkona penale. Në rrëgoj me emocione vrëna ditës. Po vrajët të nadhe dikot jetë. Bazuar në kodin e drejtsis për të mitur, nuk lejo dënimin bi 10 vjetë. Ashtë që drejtsia që ju presni. Ashtë 10 vjetë mjaftushëm për ju. Unë si mi zitina, si o zitina, nuk ma pletësën.
mendjen nuk unë vlenë në shpirt, nuk unë mikët pe i krekur. 10 vjetë për të mitur, krejtë është në regull, atër kanë më mytë për ditë kanë jo. 10 vjetë shkojnë sahora, del personi apet, e mytë edhe një, dhe të përshkoj 10 vjetë tira, 10 vjetë që në pak. I shola, nuk i rrëshfeti. Rrëshfeti. Keni frikë? Fuk, gjithë se si kom frikë. Si mës delë drejtësia në vend, që ishe meritën, rrëshfeti është start. Me my djolin, pa tri pore punë, pa të pos hak, pa të pos bërës, shkollet vjetë, si dalë shmytë edhe një, ose je pore, rëndë 4-5 vjetë, që ishe kje punë. Edhe pa pare heq pa edhe as një cent. Kërkush nuk i bën 10 vjet burg, sepse janë institucione tjera që ja garantojnë lirimin, lirimet socializuar. Edhe qofse punohet nga fëmi, fëmi është, në fund ditës është në moshën 18 vjeçare fëmi. Në qofse punohet seriozisht me to, angazhohen psikolog, punëtor social, pedagog, ai risocializohet, ai do të kthehet në jetë, sepse fëmi, na do të me lyp dikun tjetër fajtorit. E përmenëm familjen, i përmenëm institucionet, krejt tjerat. Mirë po, fëmija mundet më këtu, nuk duhet të amorëm shumë tragike, sepse denimi 10 vjeçar është vlopo, me direktiva. Jo, vlovo, jam jo. Mu më ka shku moshli i jetim. A i qi ka pore, po bëj kam i my dikon, qëri qi ka shpore në shvetë, që të ka dolet. Të lutëm, lëm me folë, qi ka mundësi. Ma ke mytë moshli, këshire mirë. Që të dorë në zemër brebur me pakoni, ju ti sa kështë dhe nuk kundërshtarin. I loma të se, në është gjuna. Dilin vend jetimit, vezë ka, ti e ki shkollën, unë e s'kam shkollën. Unë e lypi drejtësi për jetim. Nësa, ki kota jo për prindrit, më dënë? Nuk, për ashtu. Ashtu e më shënë ma... Ajo, është gjuna, këshore, këthe e krytë se somore, këshore mirë. Në moshë në rinore, me hi me pënu, mi buj ka shatë bukë, mos unë nështru për ty, asë për mua, mi bo vetë, me talë mi mytë, te berberi, patri, pare punë, unë nuk e di ku shafajtori, qysh, unë e pidi ku shafajtori, po s'ka mune kur zëndorë. Spune në institucione, jem i thjeshtë, shem ne farë analistive, pasha zoti për ne vërën, kala jem i bolet për dikën, unë e këmë shpirtë, si gjikaci, si prokurori, si kush dësjoftë, të te që të dorën zemër, po t'i shiju t'i qysh kishe vepruhe, ty ben besoj që i thotë vetë vjetë. Vëlla, këtë kina kajtë edhe këtë kina një mërësitë. Shunjë rritë e respekt gjdo moment, e di që keni ndodhë imë në bashkë me muë, veqë, mu më ka metë këtu. Unë e thash edhe pare, po ti shi jam i zemrës. Nashta kisha bo diska kështë në faltë këftë, hisë mu pej që ofë e më thësha. E kam të lotë bre e tim, i pa bobi, i pa nonë. Shumë rënë, më smija, bo diku i punën e letë, edhe ato... Nëse letë, unë nuk kam full, asë nuk kam shkru për rastin konkret, se unë kam shkru për rastin përgjësi. Shumë në regullë. Po unë nuk po fulli asë për këta djemë, për këta që e kanë sulmu edhe që e kanë vra gjullëzimin. Po, edhe ata tri. Edhe një herë pe thamë ata që Ermali e ledzaj, për vepra trona penale, po sa qërishë për recidivist, e drejta ajo në penale është katastrofale, se dënimet janë njarë zakonisht buta, edhe qaj që dënohet një herë, nëse ka një dënim të but, për vepra trona penale, besa që ka shumë gjasa që e krynë edhe veprën tjetër penale, po qaj që e meritanë, për vepra që janë të qëllimshme, jo të rastishme, atëhere, shonsa nuk besoj që duhet mi ardhë herën e dytë, ndërsa sa i përket gjithë neve, na në aspekt teorik, në aspekt humanitar, në aspekt njerëzor, duhet me thonë që se cilit duhet mi adhonë mundësin me pasë edhe një jetë tjetër. Po kush jep lullzim Fejzullat një mundësin me jetu edhe një herë? Kur kush? Kush jep për shamu Astrid Dehalit me jetu edhe një herë? Kush jep saj grusë që u aranzhu vrasja me pagesë me jetu edhe një herë? Kush jep pasaj grus Ferizaj mundësin me jetu edhe njëherë? Kush jep me cindra personave që jënë vra, duke e ditur që denimet janë, themi kështu, të qudeqme dhe nuk janë denimet trana për veprat ma trana penale. Sigurisht që na tha, na nuk po aludojon, që duhet në ngritë denimet për veprat leta penale, edhe pa marë parasysh, qëfar vepre është, që nuk është eran, që nuk ja ka marë jetën dikuj, edhe për të mitur egziston një drejt e veçan, po jo që në mënyrë thjesht me marë komode, unë e pasna një dit ma pak se 18 vjetë, edhe me ujnë me bosh ka du, që e thashun e të ermali edhe kushtimisht, me gjujtë edhe bomba atomikës, po mujnë kanë me mdenu 10 vjetë, po 10 vjetë si van kërkosh, se janë tëna institucionet tjera që lirohet para prakesh. Qitojnë të kojtë. Apeli jemë është që mungrit faktikisht, edhe me qene para pa me
se vetëm mundësia e marrjes një jetë e ruan një jetë tjetër. Na i kena pyet shikust, a do të ketë dënim me vdekje në Kosovë sipas jush? Jo, jo për rastin. Domethënë jo për rastin. Jo, jo për të rastin e Trana, jo për rastin e Rënda. Po, a do të ketë dënim me vdekje? Kanë votu 5.524 persona, 91% mendojnë që po. Unë e kokna mirë. Mirë. 5.027 persona përmes Viberit kanë votu që po duhet të ketë dënim me vdekje në Kosovë. Jo 9% apo 497 vota kanë thonë jo. 5.524 vota në total. Faleminderit shumë Zotëri Fejzullahu që keni emisionin debatues. Edhe një herë më lejo me një shpreh ngushëllime. Faleminderit shumë Libran, faleminderit shumë Zotëri Mujku. Faleminderit jeton që keni debatues Lozani kënaqësimit pas studio. Tum faleminderit që keni debatues. Faleminderit, po më duhet me shtu që postimi pas ka qenë i qëllum për vepra matrona. Nuk pe them për këtë shka debatum sot. Shumë faleminderit juve respekt që kjo nuk ka vepër e lehtë, era unë është i ka pas as vetë as më ja hek as më ja shtoj. Jo për të mitur. Na kemi thonë përgjithësi. Shumë faleminderit. Miq të dashur, ky ishte emisioni Debat Plus për sonte. Ne do të takohemi nesër në ora 20:30. Faleminderit që jeni pjesë e Radio Televizionit Dukagjini. Faleminderit për besnikri.